Pranimi i ankimimit të Alibeit në gjykatën e apelit për vendimin e Zotit Agron Zhukri në lidhje me kuvendin dhe ndryshimet e statutit të buruara nga kuvendi 11 dhjetorit i një grupit Partisë Demokratike në fakt ka rikthyer dhe njëherë debatin në lidhje me atë se kujt i takon Partia Demokratike. Dhe për hir të vërtetës edhe njëherë ky debat duket se do të shkojë nga zyrat e Partisë Demokratike në korridoret e gjykatave në Shqipëri. Për të folur për këtë, për të folur për këtë sag të Partisë Demokratike, por jo vetëm, jemi sonde në studio me Arben Rithani, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Përshëndetje, mirëseerdhë zoti Rithani. Brëma, sonde në Spotlight. Është Gent Malko, ish antar i kryesisë së Partisë Demokratike. Përshëndetje Malko, mirëseerdhë sonde në Spotlight. Brisida Gjikondi, juriste, është me ne. Përshëndetje Brisida, mirëseerdhë sonde në Spotlight. Dhe avokati Dajet Beqiri, përshëndetje avokat, mirëseerdhë. Ndërkohë që nëpërmjet lidhjes Skype kemi edhe avokat Gent Gjokutaj. Përshëndetje Gjokutaj. Po e nis me juve Gjokutaj, me që se jeni në Skype, por gjithsesi ndjehuni si ti jeni pjesë këtu e panelit, mund ndryni edhe më pas sa erdoni. Po gjithsesi një opinion i parë i juaj në lidhje me këtë lëvizje sot të apelit. E pristi të ndofte apo jo? Alban, mbrëma edhe panelit, dhe janë që në fillim të sqaroj, pasi kronika nuk ishte e sakt në hapjet e emisionit, vendimi nuk është i gjykatës apelit, vendimi është i gjyqtarës Berina Muça të shkallës parë, e cila shortuar, në thonjza, për të gjykuar nëse apeli i bërë nga Ankeleta Alibea ndaj vendimit të datës 25 mars të Agron Zhukrit, duhet të pranohet dhe do se aktet i dërgojnë apelit apo jo. Pasi, si pas ligjit, ky ankim nuk duhet pranuar për arsye sepse Ankeleta Alibeaj, përveç se nuk ka... Blerina Muçaj, me qëfar tagri e ka bërë këtë gjykim? Muça gjyktare e shkallës parë. Po, sot lajme kishin gjitha që është apeli që e ka pranuar. Jo. Ja, pra këtë duhet të saktësojmë. Duhet kuptoni një gjë. Është formale, është procedurë formale. Prej 2017 është dyshuar dhe ku bëhet ankimi për një... Genci, se duhet të jemi në një mendje. Ku bëhet një ankim për një vendim të shkallës parë, ankimi depozitohet aty ku ka dalë vendimi. Dhe prej 2017 është bërë... Dhe po, Brisida, të do një informacion të saktë, apo nuk do një informacion. Ankimi a përmban... A respekton ligjin? Kush e gjykon këtë tani? Gjyqtari. Po nisë po do, Alban. Një nga gjyqtarët e gjykatës së shkallës parë. Shiko, Alban, nuk e duan, Alban, më lejo të ta shpjegoj këtë, që të eci emisioni me bazë e faktit dhe të provës. Shumë mirë. Nëse do të vazhdojmë me teorinë e së drejtës, që ka të drejtë ankime, ky është problem krejt tjetër. Unë po ju shpjegoj një gjë. Që? Ankeleta Alibeaj ka bërë një ankim Partia Demokratike. Kjo që pretendon se është, ta që nuk po i vëmë epitete, ka bërë ankim ndaj vendimit të Agron Zhukrit të datës 25 mars 2022, me anë të cilës ky vendim depoziton statutin e datës 11 dhjetor të 2021 të grupit të rithemelimit, të kuvendit kombëtar që nxori grupin e rithemelimit. Bukur. Ky vendim është marrë mbi bazën e kërkesës grupit të rithemelimit për të regjistruar këtë vendim. Dhe Agron Zhukri ka dhënë një vendim. Drejt këtij vendimi, Ankeleta Alibeaj, mbas dorëheqjes së Bashës, pretendoi që ne do të bëjmë ankim pasi do të ankohemi, kemi shkaqet tona. Atëherë, është paraqitur ankimi në gjykatë, pavarësisht mos të hym, unë po ju tregoj rrugën dhe si është. Është paraqitur ankimi nga Ankeleta Alibeaj në gjykatë, dhe ky ankim jo automatikisht... Në cilën gjykatë? Në shkallës parë? Apo shkallës parë. Në shkallës parë. Dhe kjo ankim jo automatikisht i nis aktet. Por gjyqtari që ka dhënë vendimin në shkallës parë, po që kësa radhe nuk është Agron Zhukri, por është shortuar Blerina Muça, ky është gjithë absurdi i kësaj pune, e cila ka pranuar dhe ka regjistruar vendimin e 17 korrikut 2021 të Partisë Demokratike, ndaj të cilit është pranuar kërkesa e PD-s dhe është ankimuar kërkesa e pranuar. Atëre, është hedhur në shorti dhe caktuar Blerina Muça për të gjykuar. Nëse ky ankim duhet pranuar dhe aktet do të shkojnë në gjykatën e apelit, apo ky ankim nuk do të pranohet, një Ankeleta Alibeaj, dhe aktet do të qëndrojnë në gjykatë dhe vendimi do të merret në formë të prerë. Atëre, Blerina Muça sot ka marrë vendim dhe thotë që po. Gens, po, Ankeleta Alibeaj legjitimohet thotë
që të bëjë ankim ndaj këtij vendimi dhe ky vendim është i formës prerë dhe aktet do të nisen pas këtij vendimi do të nisen në gjykatë apelit. Pra, çfarë tani nga ky moment Ali Behaj bën shkon në apel dhe hapet më njëherë procesi apo duhet bëjë një ankim të dytë në apel? Jo, ankimi është depozituar. Gjykata sot i ka dhënë vendimin i cili hap rrugë. Pra, është pranuar tani çështja në apel. Po. Çështja në apel do të gjykohet. Thjesht një hap formale. Jo, gjyqtare ka marrë vendim që aktet i dërgohen apelit pasi si pas gjykatës sot, Engeleda Ali Behaj legitimohet të bëjë ankim ndaj vendimit të 11 dhjetorit të Agron Zhukrit. Ky është tempi i vendimit sot. Domethënë, ndoshta gabimi por vendimi, që thamë që apeli ka marrë vendim, në fakt ka marrë gjyqtari është ka më parë, por efekti kësaj është që çështja shkon në apel, apo jo? Po pra, kjo është semafori. Po, i cili do ta lejonte dosjen të shkonte në apel apo do ta ndalonte. Tashi sa i përket vendimit, besoj do keni kohë ta diskutojmë lishmërinë e këtij vendimi, sa i mbështetur është ky vendim. Por unë saktësova procedurën pasi në hyrje të emisionit nga Kronika krijon përshtypjen sikur është mbledh gjykata apelit dhe ka vendosur prishjen e vendimit të Agron Zhukrit dhe kthimin e akteve në gjykim për një gjykatë. Okay. Faktikisht, pra këtë e sqaruam, por ama tek efekti jemi në rregull. Efekti është ky që tashmë çështja e Partisë Demokratike ka shkuar në apel. Apo jo? Do të shkojë në apel. Po pra, do të shkojë, po mirë pra, është hapur rruga. Është hapur rruga, kjo është. Ti e prisje një vendim të tillë apo nuk e prisje? Atë sot gjykata. Kjo, atëre, kjo çfarë rezulton nga dispozitivi vendim, pjesa arsyetuese nuk e dim, por unë desha të bëj këtë saktësim në fillim. Po, po. Nëse pastaj do të themi patjetër, patjetër do të vazhdojmë më tej në debat në lidhje me proceduralisht ka ndodhur kështu. Proceduralisht është kjo që ka ndodhur. Ristani e pristit që çështja do shkonte në apel. Duke u nisur nga ligji, jo. Duke u nisur nga rrethanat në cilat ndodhet drejtësia shqiptare, po. Po pse duke u nisur nga ligji, jo? Sepse ka këto probleme. Së pari është shumë e thjesht, po ti referoni dhe ne mund të hapim dhe këtu, kodin e procedurës civile, diku neni 442, ka një përcaktim... 22, ok. 22, besoj. Ne, se e hapim, se s'ka një problem. 422A. Gjithsesi, aty thuhet që ankimi... Jo, është e rëndësishme kjo se ndoshta i referoheni neneve të ndryshme. E hapim kollaj fare. Aty ligji thot që ankimi është mjeti që përdoret nga palët në proces e gjeta. Atëherë thjesht për ty ankimi, pra se ju referove 422 fakteve juridike. Ankimi është akti me, tash po i referoni të ndryshme. Ja t'ju lexoj. Po. Ankimi është akti me të cilët palët ose pjesëmarrësit e tjerë në proces, pra duhet të jesh o palë në proces o pjesëmarrës, në proces, parashtrojnë kundërshtitë e tyre ndaj vendimit të gjykatës. Pra ky është ankimi, që palët ose pjesëmarrësit në proces e përdorin si mjet për të kundërshtuar vendimin e gjykatës. Që këtu del që në rast se nuk je palë në proces apo pjesëmarrës në proces, nuk mund të ankohesh në këtë rrugë. Së dyti ka dy ngjarje të pra, tjera. Pra, në këtë rast po thua që Ali Behaj apo përfaqësuesit e Partisë Demokratike të Selisë dhe të Vulës nuk kanë qenë pjesëmarrës në proces. Po them që, apo pal në proces. Në rast se nuk je pal në proces sipas ligjit, apo pjesëmarrës në proces sipas ligjit siç ju lexova, nuk ke të drejtën ankimit. Nuk ke të drejtën e ankimit. Së dyti, sa për t'ju atreguar se sa e vërtetë është kjo, gjatë shqyrtimit të çështjes nga gjyqtari Zhukri, pra mbi kërkesën e Komisionit të Rithemelimit për depozitimin e akteve të prodhuara nga kuvendi i 11 dhjetorit, është bërë një kërkesë për përjashtimin e Zhukrit nga Ali Behaj, mos gaboj.
Dhe çështjen e ka marrë një gjyqtar tjetër po i kësaj gjykate, i cili me vendim tashmë të formës prerë ka thënë që nuk legjitimohesh të bësh kërkesë për përjashtimin e gjyqtarit sepse nuk je palë në proces. Pra ka vendim po kjo gjykatë për këtë çështje. Ku gjyqtari ka bërë këtë? Më duket se Arben Kostandini. E saktë kjo. Shumë mirë ka vendosur. Së dyti, gjatë shqyrtimit të çështjes nga po gjyqtarja Muça mbi kërkesën e Libet për regjistrimin e kuvendit të Korrikut, ka një kërkesë nga Komisioni i Rithemelimit për të bërë pal në proces. Në procesin që ishte hapur në lidhje me dhe nuk është pranuar nga gjyqtarja, nga gjyqtarja. Përsëri po për të njëjtin shkak. Pra kjo çështje në atë gjykat në 2-3... Cili ka qenë arsyetimi i gjyqtarës në rastin e kur nuk ka pranuar pal të rithemelimit? Të dytën nuk e di. Mund të them? Gjithsesi, janë 2-3 gjykime që shkojnë në këtë kontekst që unë ju sqarova të... Pra në këtë lloj kuptimi, vendimi i gjyqtarës sot për t'i hapur rrugën apelit, po është jo vetëm në kundërshtim me ligjin, në kundërshtim me praktikën që ka po vetë kjo gjykat, dhe ka dhe një element tjetër, që Zoti Ali Bejaj në vetë vete, duhet sqarojmë çfarë cilësi e mbartë. Në rrasë mbartë cilësine deputetit, nuk është përfajsus në raport me të tretët i Partisë Demokratike. Kjo është diskutime thelbi, se tjera... I diskutojmë dhe tjera. Sepse, si mas statutit Partisë Demokratike, përfajsusi i partisë me të tretët është kryetari partisë. Që të marë cilësinë e kryetarit të partisë, do duhet që kur ka mungesë të kryetarit të partisë, si që është rasti konkret me largimin e bashës, si që rasti konkret, do duhet që këshilli kombëtar i partisë të autorizoj të komandoj si kryetari partisë në mungesë të kryetarit. Ky vendim do të duhet shkoj të regjistrohet në gjykat dhe ti të marrë cilësin e kryetarit komanduar. Vetëm në këtë rast i ke mundësi të përfaqësosh partinë me të tretët. Si mas statutit Partisë Demokratike. Kështu që në këtë kontekst as nuk ka cilësin për ta bërë një gjë të tillë, përveç që s'është palë në proces, se ligji kërkon këtë, përveç praktikës. Pra, është thjesht një individ që ka vajtur proces në gjykatë dhe ka pa tagër përfaqësuesi, përfaqësimi. Qëndrojmë te kjo pikë të thonë kundërshtit që kanë dhe pastaj ecim më tej. Po, Brizida. Domethënë, Ristani shtroi këto gjëra. E para e punës ka, domethënë, ky është një vendim që bie në kundërshtim dhe me, domethënë, nuk ka pasur palë në proces, dhe ankimi bëhet vetëm nga palët në proces apo pjesëmarrësit në proces. E dyta është në ky vendim i sotshëm është në kundërshtim edhe me praktikën e saj gjykate për çështje të tilla të ngjashme që i kanë bënë me Partinë Demokratike. Jam i saktë besoj në përpara se të kundërshtoj të bëj ato pretendimet, të shtoj dhe diçka në linjë të asaj të Abeni. Jo vetëm që është kërkuar nga Berina Muça personi i tretë, dhe është rrëzuar me të njëjtin argument. Po normal që është ligjëruar akoma nga Shqipëri. Nuk e legjitimuar, por është bërë dhe ata që janë juristë. Po ja pra e informoj. Ligjëruar nga Shqipëri, si mund të ikësi pa kur në atë proces. Gjeci. Më fal, Gjeci. Është bërë. Një sekundë të informoj dhe vazhdo pastaj. Është bërë dhe kërkesë për përjashtimin e Berina Muçës nga ky gjykimi i fundit që është dhënë vendimi sot dhe nga Ariana Caco, gjyqtarja është vendosur mos pranimi i kërkesës për përjashtimin e Berina Muçës pasi ata nuk ishin mund të bëjnë kërkesë për përjashtim pasi nuk janë parë në proces. Janë minjose, politikisht. Atëre, kush ka bërë këtë ankimin? Gjokutaj? Edhe njerë. Për përjashtimin e Blerina Muçës, kush e ka bërë? E ka bërë grupi Rithemelimit. Por nuk legjitimohet. Grupi Rithemelimit ka bërë. Nuk legjitimohet, pra ma vjen si unë legjitimohet nga Elena Lidhe për praktikë. Dhe gjithë palë në proces, nuk e ka... Elena Muça ka legjitimuar veten, ka legjitimuar veten, në shërëzuar këtë një sa. Se përjashtimi nuk mund bëhet në një person që s'është palë në proces, dhe një anë atjetër ka legjitimuar një ankus që s'është palë në proces. E të thonë një që ka ndonë rëmë. Një pyetje, një pyetje, një pyetje, një pyetje,
Juve thatë kë Agron Zhukri ka urdhëruar regjistrimin e statutit. Vetëm regjistrimin e statutit, çfarë pika tjera ka vendimi? Regjistrimin e statutit, çfarë pika tjera ka? Nuk ka gjë tjetër? Edhe akte, edhe akte. Në statutin më ka 7 pika. Aja, thoj pikat, 7-a. Pika që rrjetin nga statutit më të gjitha vendimarit. Thoj me radhë pikat. Ti t'i them. Ka shkarkim kryetari partia Bruga? Ti? Në pikat që thuhet. Thuhet që të shkarkohet një kryetar partia. Thuhet që ku dove i Vula, thuhet ku dove i Selia. Me të gjitha vendimarit. Kjo është... Po prandaj dhe mi thoj pikat. Po qa lidhë, pse është e rëndësishme? Nëse ka vetëm regjistrimin apo edhe këto pikat e tjera. Po po të ketë pikat e tjera, a ka pak të interesuara këtu apo s'ka? Jo ka pak të interesuara, po. Atëre, po thimë për shkarkimin e kryetarit partisë, miratimin. Ky kryetari partisë, do të jetë Genci dhe Beni, që janë avokat karriere. Pjesa më legjitime. Nuk është vendim, është vendim i qilit, i grupit, i kuvëndit kombëtar. E ku ka një objekt tjetër, e pa dishtu ati, dhe mos dizinformo opinioni se ka është tjetër objekt. Ja, ja, do flasim tani. Do flasim tani, po ti Genci mos më mos më shumë kompetent. Sa për të çështje se po na mund të marrësh vesh. Të mund të ja dizë dhën diku ka bërë aktivi se ti që thua ti nuk i kanë thënë ata. Mos u futu këto civile kaq thellë se gabon. Nuk i kanë thënë ankim këto që thua ti. Ja do ta shpjegoj, do na dëgjosh. Je kujtuar vot. Do na dëgjojmë, do na dëgjosh. Okej. Atëra. Brizita. Po do dëgjoj. Si pas ndryshimeve që janë bërë në 2016 në Kushtetutën e Shqipërisë, është tuar një neni ri, neni 23 Kushtetutës, që thotë shprejmisht, kushdo ka të drejta ankohet kundër një vendimi gjyqësor në një gjukat më të lartë, përveç rasteve kur parashikohet ndryshe në ligjë. Nuk e them vetëm këto, njëse agenci ata mbarojnë, e them këtë për të treguar që në gjithë procesin ligjor që është bërë pra zotit Zhukri, segmenti më ligjor i Partisë Demokratike pa u regjistruar foltorja, pa u regjistruar komisioni nismëtar, nuk e se se mbajmë në temi me holësi, komisioni i themelimit. Segmenti ligjor i Partisë Demokratike ka qënë segmenti që përfaqësohet nga zoti Ali Beaj. Dhe nga vendime unifikuese të gjykatës lartë, njihet ligjërisht në Shqipëri që palët që tërheqin interes, kështu quhet si term ligjor, palët që tërheqin interes, palët që tërheqin interes nga një vendim, normalisht kanë të drejtë të ankimohen. Dhe pala që cënoj, një sekundë, pala që cënoj nga vendimi zotit Zhukri, që të rishte interes dhe ishe e përfshirë pavarësisht se zotit Zhukri, me dashje nuk e thiri, me që ne po bëjmë gjyqin e gjyqit, hajta bëjmë gjyqin e gjyqit. Zotit Zhukri, me dashje nuk e thiri, një nga palët kërësore, ligjore, Partisë Demokratike, që kishe Selin, kishe Bulën, nuk e thiri, asi palë të tretë, asi palë të interesuar. Dhe legjitimohet, dhe imagino çfarë paniku i ka kapur, që thjesht po legjitimohet një proces ankimi, nuk është se ka dalë vendimi në apel, fare. Paniku i ka kapur. Ideja është, duhet, po se në vitin 2017, për hirë vërtetës, po them dy gjëra. Në 2016 unë dyshua kushtetutën. Një sekondë më lutem, të lutem që po ideja. Atëre, të lutem. Bëjmë shurmosin e zëlluta. Fjalë dëgjohet ty ja. Në 2016 unë jo e drejta ankimimit çdo personi për të çuar një gjykat më të lartë. Në 2017 është ndryshuar kodi procedurës civile. Po, dhe pra, palët që të rejqit interes, pra, jo, po, jo të gjdo person, jo, se unë nuk vetë do të ankohen për vendimet që merë për... Palët që të rejqit interes. Ledzojmë bashkë, bure, ledzojmë bashkë. Palët që të rejqit interes. Do të ledzojmë dhe njerë. Po, ne jemi me kodit procedurës civile. Po, flasë, kushtetuta është mbi kodin. Po, dhe që... Do me dhe gjikë kundështima, të lutem Genci, më fal. Termi, palët që të rreqin interes, edhe pse nuk ka me kushtetutë, gjykon me kodin e procedurës. Nuk i ka thirrur gjykata, as i pak të drejtë, as i pak të interesuar, që kjo për mendimin tim ka qenë një skandal akoma më i madh i Zhukrit, që dihet që është një vendim i tij politik, po ju mbi Zhukrin nuk gjykoni, gjykoni kur nuk ju pëlqen vendimi.
Ai zonja Verina Muço, që edhe këtu thoni pa vërteta, ju e dini shumë mirë që gjykata e Tiranës është me short elektronik. Dhe po të fusësh emrin Brizagji Kondi ose Partia Demokratike, do shkoj të njëjtë gjyqtar që ka gjykuar atë çështje. Si ka rënë zoti Xhukri, i ka rënë zonjës Verina Muço që po ka gjykuar për Partinë Demokratike. Edhe Xhukri është përjashtuar nga sorti. Shpesh herë, a ka mundësi ta dini një kandidat gjyqtar? Po po, më duhet. Është përjashtuar nga sorti. Pala që të rrish interes është e legjitimuar të bëj ankim, edhe pse nuk e kanë thirrur asnjë person i tretë, asnjë person interesuar, pasi është ajo që dëmtohet nga ky lloj vendimi dhe këto patjetër që edhe Konventi e Drejtave të Njeriut e sankcionon Kushtetuta e Shqipërisë. Ju tani pra, vetëm po thua që Alibea i ka qenë në drejtën e tij për ta bërë këtë. Ka pas tagër për fajsimin apo jo? Sepse pas shkarkimit të zotit, zoti Ristani tha pak më parë që përveç kundërshtimit që vuri re zoti Ristani në lidhje me praktikat që ka pas po kjo gjykatë, përveç citimit të nenit 443 të 42A. 442A në lidhje me ata që kanë të drejtë, kujt i lindet drejta ankimimit. Ajo çfarë shtroi tjetër është që Ali Beaj në këtë rast nuk përfaqëson asgjë. Pse Ali Beaj konsiderohet si pal? Kush tha që nuk përfaqëson asgjë? Ka qenë nën kryetari ligjor i Partisë Demokratike. Po tani po them, më fal, e keni lexuar, thuhet në statut që partia përfaqësohet nga nën kryetari? Po vdiq që kryetari çfarë? Më fal, stafi dhe ato. Po nuk ju nuk ju. Stafi dhe ato. Ju doni të dëgjoni. Edhe vendime që janë marrë. Profesori juridik, si jo, ju doni të dëgjoni. Do të jetë do të të dëgjoni pa drejtësi. Do më dëgjosh të ta. Ti ke të ngosh për fat gjë sa them më njëherë. Që Partia Demokratike na ka reduktuar ne njerëz të letrave të ligjit të flasin mbi gjyqe, do të bëjmë gjyq mbi gjyqin. Është e vështirë. Vetëm Berisha ka bërë këtë që interpreton politikisht vendimet e gjykatave. Është e turpshme që ne jemi 4 veta këtu që po zihemi për një vendim gjykate që kur i Leverdis Berishës e respekton. Jo, Malko deri tani me gjithë gencin, se Malko ende nuk ka. Nuk intereson e shumë. Të lutem, Verina Medish, mazin në ekran ta. Po pra, ma dërgo se nisun. Po kam thjesht ta dërgoj, të dërgoj gjithë kohën. Formale, do të gjyqtarja, faqes do të përmendim emrin, shikon vetëm afatet, ankimin dhe patjetër që bën dhe legitimitetin e palëve. Dhe u thash edhe një herë, është kushdo e di që personat dhe krahu ligjor i PD-s që tërheq interes dhe dëmtohen nga ky vendim, është zoti Ali Beaj. Ajo e ka verifikuar, e ka çmuar, është vendimi i saj që i del për Zot. Unë nuk e di pse ne tani duhet gjykojmë mbi këtë, për më tepër që është thjesht një akt formal. Okay. Po. S'është vetëm. Nuk e si pas tani. Po të më mendon gjë, çeni ka të trumë më bukur. Tani, s'është punë trumë, më po diskutojmë për tani ju. Po mos po diskutojmë për ligjin. Nuk e si pas tani për Zot. Që ti bën impresion sa apeli. Që kur vjen gjykata apelit, ta keni vënë përpara tokës pushkatimit dhe ta linçoni. Dhe ky është para gjykimit të çështjes. Do ta dekriptojmë dhe këtë ligjor, mos u fut në politikë. Tani me thënë drejtën, kur foli Genci. Kur foli Genci e dëgjova me vëmendje më të madhe, nuk bëm zhurmusin. Edhe dua që të mos e bëj zhurmusin, tani që të ndryhoj. Ta dëgjoj, domethënë dëgjoj dhe argumentat dhe kështu bëhet debati, se po nuk dëgjojmë njëri tjetrin. Jo, jemi aq më shumë kemi koleg. Tani ushtruan disa gjëra, domethënë këtu. Problemi është që në rastet të tilla, kur nuk je pal në gjykim, ose kur apeli që ti bën ka defekte, defektet natyrave të ndryshme, kryesekretaria e gjykatës nuk e dërgon dosjen, por i thot kryetarit gjykatës, ka një problem që nuk janë pal në gjykim. Edhe ky mbahet, domethënë atje, fillimisht në arkiv, që ta shikoj njerë kryetari partisë, i gjukatës, në e shberë media për kryetar partije, e merë kryetari gjukatës, dhe në basi e merë këtë loj apeli dhe e shikon, atere e kupton që kjo apel me të vërtet ka drejt kryesekretaria, që nuk e njësë, sepse nuk e ka palin gjukim, dhe drejtë se ke palin gjukim, e ka mbajtur aty. Kjo rast apësisht? Kjo rast është. Dhe një rast tilë, kryetari gjukatës tani do të disponoj se zbën me një loj vendimi mbi këtë apel. Dhe disponimi, do më theni ti, me vendim, është në këtë mënyrë. A i e mërë qeshtjen edhe e hedhë në short. Si qeshtje, si kur vete një qeshtje e re. Qarë. Edhe
shorti, se si hidhet, se kujt i bie, nuk i dihet se kujt i bie. I bie elektronik. Edhe në rasti konkret i ka rënë gjyqtares përkatëse. Kjo gjyqtare ka obligimin, detyrë ligjor të japi drejtim këtij apeli. Që të thotë që ky apel nuk duhet çuar në gjykatë lart. Pse? Nuk legjitimohet. Në gjykatë apelit. Në shkallë më të lartë. Po, nuk ky ankim, nuk duhet shkoj. Pse nuk legjitimohen palët? Ka këto arsye që pse nuk duhet bërë edhe nuk duhet nisur apeli. Po pra, Ristani po thotë që kjo do të ishte e drejtë. Ose duhet vendoset pranimi i apelit. Tani kur e shqyrton këtë gjë, gjyqtari nuk e shqon. Domethënë, të shikoj vetëm, të lexoj vetëm emrin atë palëve atje ku shesh. Domethënë, e regjistroi foltorja këtë vendim, na kuvendi 11 dhjetorit. Edhe më njëherë shikoj që është palë vetëm foltorja, edhe me që nuk je palë ti Partia Demokratike, atëherë jo, s'ket drejt, sepse unë shikoj që ti nuk je këtu. Nuk shikon kështu gjykat. Gjyqtari lexon përmbajtjen e gjithë apelit, e lexon dhe vendimin më të madh. Dhe mbasi del atje ai shikon që nga shkarkuar kryetari i Partisë Demokratike, që është Lulzim Basha. E dyta, që nga vendosur ndryshimi i vulës së Partisë Demokratike, që nga vendosur ndryshimi i simbolit të Partisë Demokratike, që nga vendosur selia e Partisë Demokratike t'i kaloj foltores e tjera. Atëherë kur shikon këto pika, ajo thot, po the që nga shkarkuar kryetari i Partisë Demokratike, ky kryetari i Partisë Demokratike duhet të ishte thirrës i palë e interesuar në gjykim, se po shkarkohet. A ka të drejtë ky të japi mendimet e vlerësimeve vetë apo jo? E ka ligji i gjykatës. Po nuk e ka shkarkuar gjykata kryetarin. E ka shkarkuar kuvendin. Po në rregull, po atëre kam të drejtë mbrojmë, as kam drejtë. Unë kryetari që u shkarkova. Po ti mbrojmë brenda partisë jo gjykatë, gjykata regjistron. Po sa regjistron gjykata po si gjoj ty. Ka regjistruar ai, ka kur e ka gjykata nuk e bën kur pa të dëgjuar ty. Do shkarkoj asnjë kryetar apo nuk do. Jo. Po pse është gjykata për këtë do të till argumente, do të jaksosh. Pse vetëm merr edhe futat jen futë kutia? Jo. Pra, kryetari i partisë do thirrë si palë tretë. Partia Demokratike, që po i heq vulën, po i heq këto tjera, do thirret si palë tretë. E detyruar në rast se edhe vet unë nuk e kërkoj. Foltoria nuk e kërkoj. Gjyqtari e bën vetë. Do t'i them një shembull unë pastaj edhe nuk do flasim me gjokutaj aty siç po flas. Pra, në këtë drejtim, edhe Partia Demokratike do i shtirë si palë tretë. Bazë ligjore ka thotë. Ja ta them unë. Njëja e fakteve juridike. Si? Si? Ore, ku e mbështetet, çfarë dispozite? Ja, në çfarë dispozite e njohjes fakteve juridike, cili do person që ka interes, nëse unë e kam bërë kërkesën, nuk e thresi palë të tretë, ka detyrimin gjykata të gjitha palët e interesuara të thresin gjykim, se ndryshe vendimi i saj është absolutisht i problemshëm. Ore, po nuk është mitin gjyqi, nuk është mitin gjyqi, është procedurë. Edhe njerëz që bën zhurmosin, po s'ka drejt. Nuk bën kos kryesi gjykata, po është dobët të fushën civile, edhe procedurë civile. I nga dronë... Nuk bëj shumë në ajta jetë. Nuk bëj shumë në ajta jetë. Tani... Po dhe nuk mund të gjojmë do nga këto që duha ti tje e kujtos e shumë apet restorati. Të vazhdoj... Shikon gjukata me në ndonë. Gjens, të lutem. Aludime, ta mbaroj beqirin. Aludime tani që bëhen, aludimet e tjera që bëhen për a ka të drejtë kryetari i partisë, apo ka të drejtë kryetari, ai nën kryetari i partisë, këto janë probleme, domethënë janë që kërkohet gjilpera në kash, po s'ka bazë ligjore. Një parti në rast se ikën kryetari, në rast se bie fjalë e shkarkojnë kryetarin, ose në rast se për një arsye kryetari jep dorëheqjen e tjera me radhë, strukturat e partisë janë funksionale. Cilat janë strukturat? Struktura e partisë është kryesia e partisë. Po. Kryesia e partisë ka nën kryetar të vet, ka sekretar të përgjithshëm. Të tërë këta, qoftë një nën kryetar apo tjetri, kanë të drejtë të nënshkruajnë atje. Po mos jetë kryetar i partisë. Po flet kohë. Flasim gjithmonë në marrëdhënie me të tretët, flasim gjithmonë në marrëdhënie me gjykatat. Flasim gjithmonë në raport me zotin Beqiri, me institucionet e tjera të shtetit, me ministrit të ndryshëm. Ndalu se po shkoj larg. E dyta. Tek
Nu pak o burr. E ke lexuar ndonjëherë statutin e PD-s? Si? E ke lexuar ndonjëherë statutin e PD-s? Po statuti i PD-s nuk është ligji. Mbi partitë politike. Okej, dakor. Statuti, statuti nuk i bën ndesh ligjit të partive politike. Dakor. Është ligji ndër të parë për partitë politike, statuti deri mbaz ligjit. Jo, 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 jo. Nuk bëhet si keni bëri. Tani, tani, një minutë, një minutë. Ne jemi as tempit për më komplet. Po pikërisht drejt do ta sqarojmë me çik të pikë kur. Tani, e dyta. Po jo më një minutë këtu, herë këtu, një minutë, një minutë. Edhe herë po ta them. Po. Statuti i Partisë Demokratike thotë që kur ka vakancë të kryetarit, Këshilli Kombëtar zgjedh një nga nën kryetarët dhe e komandon si kryetar. Po, jemi dakord deri këtu? Se ka bërë. Se ka bërë. Se ka bërë Këshilli Kombëtar. Ti e di, po the ti e ka bërë, dakord jam. Po e Geledi është komandon. Po dakord, po juridik ky. Tashi unë po them që nuk e ka komanduar. Unë po them që nuk e ka komanduar Këshilli Kombëtar. Nuk ja ka dhënë këtë. Domethënë juve tani e keni te firma, kush ka hedhur firma, po keni hedhur për përmbajtje. Kush është personi që njihet nga gjykata? E përfaqësuar. Nga gjykata, nga gjykata, nga gjykata do të njihesh çdo nën kryetar. Do njihesh dhe sekretari përgjithshëm. Okay. Po të ketë firmën e një nën kryetari të partisë, edhe një firmë sekretarit përgjithshëm. Qëndrojmë këtu, t'ia kaloj dhe mbaroj. Dakor, jo ta mbaroj edhe këtë se përdori dy. Okej, po të lutem shumë shkurt. Shkurt kjo. Përdori argumentin që kanë kërkuar këta për jashtimin e gjyqtares. Pra Foltoria ka kërkuar për jashtimin. Dhe se ka pranuar. Edhe ajo se ka pranuar. Sepse nuk kanë qenë palë proces. Po ç'është? Po ç'është Foltoria? Po si është person juridik, nuk ka lidhje fare mos, nuk është Partia Demokratike, Partia Demokratike zhurmtare, është tjetër gjë. Pra, po të bënde, po të kërkonde Partia Demokratike për jashtimin e asaj gjyqtare, bësh. Kurse rasti ku ka ndonjë shumë drejt ka vendosur. Gjenc, më fal, po nuk është Foltoria i Tajetës, ku vendi kombëtar. Ku vendi kombëtar thotë ti? Po, okay, pra se pas te, jo Foltoria. Po nuk është provuar që jesh ku vendi kombëtar. Është si ajo historia Veza Pulur apo Pula Vezën. Po jo më Malko, ju lutem ta dëgjoj dhe Malko në fundin. U bën kaq shumë diskutime që në fakt, po ti kapësh veç e veç, gjitha janë nga një çështje apo kanë marrë gjitha nga një interpretim procedural dhe bëhet, le të themi, hapet aq shumë sa që si nxjerrim dot një konkluzion. Mbindjen time, thelbi i gjithë çështjes është. E para, a është vendimi i marrë nga Gron Zhukri, një vendim i ankimshëm, se në fillim u tha s'është. Sot bim gjithë dakord që është një vendim i ankimshëm. Po nga kush? Më fal, pra, pyetja e dytë, pyetja e dytë, me kë rrezikoj të dakord? Me kë rrezikoj të dakord? Atëherë, a mund të flas pa se ndërpreva asnjëri, të lutem. Atëherë, edhe me tyra është dakord. Sepse fal, sepse ti vet ju referove 443-shit, 42A, se e ka ti përpara, çfarë si e ka? Po, ç'e thot? Ç'e thot? Që ankimin ndaj këtij vendimi mund ta bëjnë palët, mund ta bëj pala që ka iniciuar gjykatën, po interpretojun, dhe palët e tjera në proces. Më fal. Palët e, po prit pra, do më lësh. Tani palët, palët e tjera në proces, ne që jemi në profesion e dim që janë ose personat e tretë ose palët e interesuar. Jemi këtu. Tani unë ngri pyetje, sepse ju e keni ndarë nga fillimi deri në fund gjithë argumentin që pala atje, pala jon, pala tjetër, pala jon. Në fakt, le ta diskutojmë një këndë vështrim tjetër. Nuk ka dy palë. Ka një palë. Do ta them pse ka një palë. Sepse edhe në, po më ta shpjegoj. Po. Edhe në rastin e kuvendit 11 të rithemelimit, sikur ta marrin myqën, unë e marr myqën. Pra nëse do bindjen time, unë them kur shkoj themeli në fund, pavarësisht se mendoj që ankimi duhet, pra mund të bëhej, po të hysh te themeli dhe duhet gjykoj, para gjykoj gjykatën, po shkoj te themeli dhe këtë po bëj për të hequr çdo aludim mbi qendrimin. Jam i bindur që në fund themel i jeta ka një shanse. Por pa ndërprerje pra, por trim te kjo, më fal, por trim te kjo, trim te neni. Tashi diskutojmë, i vetmi diskutim që kemi për të zgjidhur është kush janë palët. Pra, se po diskutuam kush janë palët e gjetëm ka apo s'ka drejt. Tani në bëhet në proces, në proces. Tashi po themi, kuvendi datës 11 është kuvendi Partisë Demokratike, në të cilin marrin pjesë me të drejtë vote si antar kuvendi edhe Enkeleda Libeaj, edhe Lulzim Basha, sepse janë deputet të zgjedhur së partije dhe për këtë nuk keni kontestim as juve. Pra ju gjithë palët janë dakord që ju i thoni jemi antar, jeni antar të grupit, sot bëni bletë për Basha, pra ky diskutim është i pa, është i mirëqen, pra nuk vendes, nuk merret konsideratë kundërta. Atëherë, duke qenë se këta janë pjesë e kuvendit datës 11. Janë palë interesuar. Më fal, dhe pavarësisht se s'kanë vajtur pra, aty. Më fal. Me e thën shkurt. Po më them gjatë, që morën pjesë në kuvend kanë të gjithë të drejtën e ankimit. Për sa kohë? Po? Për sa kohë?
vendimet e kuvendit datës 11 po? Sjellin një pasojë drejt për drejt për ata. Po, që do thotë, po, për sa kohë ti më fa, do mbresh ta them pra tash. Unë të ndërpreva, unë edhe një minutë okay, kam fjalën. Domethënë, ky është kënd vështërim që mos jemi dakord. Që mund mund të interpretohet në shumë mënyra pra. Por por unë them si e shoh unë. Ju thatuajën. Pra, kuvendi datës 11 ka sjell një pasojë për një nga antarët e vet. Se ju e pranoni sot, ju jeni bashkë, jemi PD-ja ne sot. Atëherë ky njeri që ka, ky si individ, prandaj të pyeta që parë thash, ky është Thelbi Kurkape, që the Enkeleti, sepse Enkeleti ka firmosur ankimin si përfaqësues i PD-s. Në fakt, ky është një gabim. Po ta kishte ankimuar si deputet i PD-s, për ku vendimi datës 11 kishte sjell një pasojë për të, se e kishte shkarkuar nga funksionet e tij në parti, ai ishte 100% i legjitimuar, sepse kishte një interes ligjshëm. Pra nuk ka nevojë, kush është pala sipas juaj? Më fal, më fal, kush është pala? Kush është pala sipas juaj? Sipas juaj është pala, është vetëm ju që keni iniciuar kërkesën. Po pse do ankimoheni ju për vendimin tuaj? Pra vetëm po mos tani pranon ndër xhukri. Po sikur po po më fal, pra më fal. Pra do të thonë, nëse do të ishte logjikë, do të ishte logjikë. Kush janë pal? Pal janë të gjithë, e para pal janë të dy palët bashkë, dhe do ta them dhe zgjidhem sepse është gabuar proceduralisht nga të dy, pse kanë vënë, ndoshta kanë vënë me qëllim për të rënë shkurt. Dhe Thelbi do shkojë që në fund do shkojnë te kjo zgjidhje që do them. Pra, paljeni nuk ka dy pal, ka një pal që është PD-ja. Dhe duke shkuar me logjikën që ka një pal që është PD-ja, cili do individ që në mënyrë nominale është atakuar ka, ose ka afektuar nga vendimet e datës 11, ka drejt ankimoj, pra është në proces. Pra mbindjen time legjitimoj për ta bërë. Tani them një gjë dhe kush do kishte qenë rruga, më falë mbylla. E di un kush është rruga, jo ta ndoj rruga, po do ta them është e shkurtër. Po do më lësh një sekond. Po se ajo ha po do të spëjë se mbylla. Ai di çfarë do kishte ndodhur. Rruga është padia themelit. Gabimi, padia themelit prap, ose min ose minimalisht një gjë tjetër. Minimalisht një gjë tjetër. Tani vajtën të dy palët me kërkesa. Vajtën dy palët me kërkesa, gjykata ose me bashkëshkollë, me iniciativë vet, ose me kërkesë palëve, mos këta duhet kishin vajtur për përjashtimin apo për ndërhyrje. Por këta duhet kishin kërkuar bashkimin e kërkimeve dhe aty do ishte zërzi që ju thaj me një kjo çështje është tani që do ta jap fjalën më njëherë. Kanë publicitet, rikthehemi dhe vazhdojmë bisedën këtu ku e lëm. Un po paralajmëroj se qeveritar dhe jo vetëm kanë ndërhyrë fuqishëm në gjykatë. Po kur janë qeveritar çfarë mund? Domethënë jo, domethënë e kuptoni vetë. Po, po. Po. Si kanë ndërhyrë? Presion në gjykatë. Po them presion në gjykatë dhe un po e ndjek me shumë vëmend. Pas vendimit të gjykatës që pranon ankimimin e Partisë Demokratike, përfaqësuar nga Enkeleida Alibeaj, kundër vendimit për regjistrimet e ndryshimeve statutore në PD, sipas kuvendit të 11 dhjetorit, Sali Berisha ka lëshuar një lum akuzash. Por krahas çështjes mbi kontrollin e PD-s, Berisha duket se i friksohet ambasadores amerikane. Në një konferencë për shtypi, kryeministri përsëriti akuzat e tij ndaj ambasadores Yuri Kim. Javën e kaluar unë ju informova thash se kam informacion për dy burime. Së fundi, guvernatorja bën takime për procesin gjyqësor i cili në mënyrë absolute nuk ka asnjë bazë ligjore. Këtu i bëj thirrje qeverisë Shteteve të Bashkuara të ndalojë ndërhyrjet e saj, përfaqësuesës së saj në proceset gjyqësore në Shqipëri. Berisha tha se ka tre burime që vërtetojnë akuzat e tij. Kam tre burime që më informojnë për ndërhyrje në gjykatë dhe jashtë gjykate për në gjykatë. Unë s'mund të them gjë të tillë kur, por unë kam tre burime. Po që se autoritetet e Shteteve të Bashkuara kërkojnë, unë do të them gjithë çka di. S'mund të them asgjë pa fakte. Në momentin e duhur, absolutisht i bëj publike. Pa fakte, unë nuk akuzoj njëri. I minjëherë shumë ka qenë edhe reagimi i ambasadores së Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri Yuri Kim ndaj akuzave të Berishës. Përmes një reagimi në Twitter, Kim shkruan: "Nëse ndërhyrja në procesin gjyqësor nënkupton inkurajimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve që të bëjnë punën e tyre pavarësisht kërcënimeve apo nxitjeve, duke bërë të qartë se SBA do të vazhdojë të mbështesë zbatimin e reformës në drejtësi në Shqipëri, duke nënvizuar se askush nuk është mbi ligjin, duke kërkuar që të gjithë ne duhet të bëjmë pjesën tonë për të luftuar kundër korrupsionit dhe mos ndëshkimit, atëherë po, SBA ka bërë dhe do të vazhdojë ta bëjë pikërisht këtë.
sepse lufta kundër korrupsionit dhe përpjekjet për të minuar demokracin përbëjnë një interes thelbësor të sigurisë kombëtare të SBA-s. Dhe sërish pas kësaj deklarate, është përgjigjur Berisha nëpërmjet një statusi në Facebook. Sot, fill pas denoncimit tim të kësaj ndërhyrje, ambasadori Akim pranoi përmes një Twitteri se ka ndërhyrë në sistemin e drejtësisë. Kur presioni dhe ndërhyrja vijnë nga diplomatë të huaj, përveç se shkelin sovranitetin dhe ligjet e vendit, ata shkelmojnë gjithashtu edhe konventat ndërkombëtare që ndalojnë rreptësisht kthimin e diplomatëve në aktor politik. I bie thirrje Departamentit të Shtetit të mos lejojë ndërhyrjet e palejueshme të ambasadores Kim në proceset gjyqësore dhe pavarësinë e drejtësisë në Shqipëri. Sot zoti Berisha në konferencë për shtypësi që ndoqët dhe këtu sulmoi ashpër ambasadoren për ndërhyrje në sistemin e drejtësisë në lidhje me çështjen me apelimin e vendimit të gjykatës shkallës parë për kuvendin e 11 dhjetorit. Pse zjarri direkte dhe tek ambasadori amerikane Ristani? Pse quhet ajo ndërhyrësia e madhe dhe jo qeveria? Ka një problem në këtë mes. Ne patjetër që kemi nevojë për një drejtësi të pavarur dhe një drejtësi që ndjek dhe zbaton ligjin, se vetëm në këtë mënyrë vendi ka nevojë për drejtësi. Çështja është që jemi kthyer në një vend që dal nga dal jemi duke pranuar një lloj protektorati, një lloj ndërhyrje dhe reformën e bëjnë të huajt, e nxisin të huajt, janë shiko ndima patjetër që është e mirë pritur edhe e nevojshme. Por drejtësia duhet të eci vetë në këtë patjetër në këtë pjesë. I kemi pranuar ndërkombëtarët si le të themi. Kanë votuar. Po pra, me votimin e 2016-s të ndryshimeve kushtetuese ku u votua në mënyrë unanime në parlament. Këtu praktikisht këtu ka një gjë, në rast se do t'i pranojmë deri në këto nivele, duhet të pranojmë që atje kur themi kush janë burimet e së drejtës në Shqipëri. Burimet e së drejtës janë kushtetuta, aktet ndërkombëtare të ratifikuara nga parlamenti, kodet, ligjet e me radhë. Pra, kur themi këtë, duhet të shtojmë dhe i pikë dhe të themi që dhe mendimet e ambasadorve janë burimi së drejtës në Shqipëri. Po nuk bëm këtë, nuk i bëjmë dot mendimet e trupit diplomatik pjesë të drejtës tonë. Pra, o janë ose janë. Po tjetë se do të pranojmë që janë, e bëjmë zyrtarisht. I vendosim si burimet të së drejtës. Kjo në rase do marim të mirëqenë që vërtet ambasadoria ka ndikuar në vendimin e soqëm. Pra, unë nuk di nëse ka ndikuar apo jo. Zoti Berisha, akuzoi drejt për drejt. Kishte një Twitter i cili jep se pak ashtu. Cili thotë ndërhyri ambasadori amerikane. Jo, edhe nga ambasada ka pas një Twitter që thotë që në rast se ndërhyrje do të quhet mbështetja etj. Pra, e sistemi drejtësisë, e reformës. Reformës etj. Gjithsesi, unë nuk di se çfarë ambasadori është për reformën teknik diplomatik është përdorur në thënë ajo, mund ta interpretosh si duash atë. Po pra mund ta interpretosh si duash. Në do të interpretosh asaj se do të di diçka që ka një ndërhyrje. Nëse të ndërhysh në procese gjyqësore do thotë të nxisësh gjyqtarët dhe prokurorët të bëjnë punën e tyre pavarësisht kërcënimeve apo shtysave. Të bësh të qartë se SBA do të vazhdojë të mbështesë zbatimin e reformës në drejtësi. Në Shqipëri. Në Shqipëri. Këtë ka thënë ambasadorja. Po pra. Pra që lë të kuptoj që e gjithë intencioni, po ke se dje kishte një deklaratë tjetër që merrej dhe me mënyrën se si sillen, po ta mbaroj. Mbaroj un pastaj fol ti ella. Ndërhyrje ka. Po çfarë them un? Po i bie pak gjatë ben. Po mirë. Dakor. Tani, dje kishte edhe një ndërhyrje edhe për etikën në parlament. Apo jo, tani
Themi tash që ambasadorët duhet ndërhyrin dhe për etikën që duhet marrin deputetët tanë në parlament. Savash avash duhet të kesh ndërhyrje pastaj edhe për kodin e veshjes, edhe për nice. Kjo po, po, po stani, no, praktikisht atëherë ambasada amerikane në një farë mënyrë nuk e ka fshehur qëndrimin e vet për konfliktin që kanë PD. Po, pra, po, ka, ajo, ka, ka, ka disa gjëra, edhe lidhur, lidhur me konfliktin, do të them, okay, po, pra, da, të po them. Po, në këtë rast, ambasadorja nuk është duke pranuar që ka ndërhyrë. Ambasadorja thot që ndërhyrja jon në drejtësi, është nxitja për gjykatësit dhe për prokurorët që bën punën e tyre. Po, vazhdi shkërcënimi dhe bën drejtësi. Puna e tyre, puna e tyre, ky thot ndërhyri në procesin e gjykimit. Do të kanë ndërhyrë përkthehet zonja Kim puna e tyre është të bëjnë bazoni është të bëjnë këtë që bën pra të pranojnë një ankim nga palë që nuk janë pjesëmarrëse në proces në kundërshtim me kodin e procedurës civile siç ju a lexova kodi procedurës po e lexojmë ndryshe neve mi më mirë ti lexoj prapë si duhet ti e palë interesuar as kemi asnjë interes po ta themi ne po ne shikojmë se ti po ti ishe pozitën e avokatit apo gjyqtarit ja po të them do të veprojë ndryshe kështu si them mund do veprojë se po mos veprojë kështu të pushoni na puna të lutem atëherë ankimi është mjet që përdoret thot kodi nga palët në proces po si ishe palë në proces nuk e përdor dot ankimin pik nuk ka lexim tjetër. Po leximi, po leximi që i bëri Marku që tha këtu të gjithë jeni një palë, nuk ka 7 palë apo 2 palë. Pra 1 minutë lutem. Ore të kem kam interes më në çështje, ore bëni. Të lutem palët në proces. Aq e vërtetë është kjo. Aq e vërtetë është kjo. Sa që gjyqtarit që ju kërkua për jashtimin i Zhukrit ka thënë nuk ta pranoi kërkesën se si e palë në proces. Gjyqtari tjetër që ju kërkua për jashtimin, lutem, që ju kërkua për jashtimin i kësaj gjyqtarës tjetër, i tha nuk ta pranoi ankimin se si e palë në proces. Po shuhet, po shumë drejt. Po pra, po. Atëre, dhe ky rast është po. Po se është rast me apel, mos ngatro apelin me thelbin e çështës, me gjykimin themel. Ajo është çështja themeli aty. Kurse unë diskutoj vetëm pranohet apeli, s'pranohet apeli. Ska lidhje as me përjashtimin, lutem, e bëjmë kështu. As me çfarë bëjmë një kompromis se të lëm njëri tjetrin flasi. Si? Lëm njëri tjetrin. Çfarë dispozite, cili kod normal ti ke thua ti? Lëm njëri tjetrin. Njoja e fakteve juridike. Sepse sipas logjikës tënde, o Genci, sipas logjikës tënde, Shqipëria mund të bëhesh një çamor i jashtëzakonshëm, po mos të disiplinohet, po mos të disiplinohet thirrja e personit të tretë. Sepse unë tani i marr një letër aty, Alban Dudushi, edhe plotsoj, them që Genc Gjokutaj më ka 500.000 euro borgj, edhe Genci e ka pranuar vetë të gjë, ja dhe firma e Gencit, hedhe dhe firmën aty poshtë për tyja, edhe vetën gjykatën ma njoh këtë fakt juridik, se Genc Gjokutaj më ka 500.000 euro borgj, ja dokumenti. Dhe gjykata me që sipas logjikës tënde nuk thret tyja, ma jep mua dokument, edhe unë dokumente kthej në provë dhe marr lekë tyja. Po gjykata thot, o zotrin, sa të kapi ai 500.000? Ku firmë e Gencit e po e Gencit. Po ta thret, do të personi i interesuar. Të vinë të thotë si është e vërteta. Ndryshe me letra të tjera me paçavure të tjera ne shkatorim dy jam. O zotri, ta bëni një procedurë da i të lutem, bëjmë një kompromis, të lutem. Po kompromis me ligjin nuk bëhet. Prapu kthyem te procedura, do. Të lutem, jo më jo. Gjymi gjyqi. O zotri, bëjmë një kompromis për të folur. Po ka mundësi. Po më lut, o të lutem. Ju s'na lateve deri tani të flisni. Ore mirë më. Shqyrt ke atëre po u lem në linjë dhe lejë kur të flasë. Unë të ndërprejmë atëre? Dakor, edhe unë s'pot në Pristani. Atëre më lërë të flasë dhe ka juristë që në gjykojnë në në mentë. Tu jemi në publik, jemi në mu dhe ty. Edhe nuk kur dakord, sepse interpretimet janë nga më të ndryshmet. Dakor, më zotri, më lërë mua të paroj unë time. Atëre, ju thash që është në këtë form i ndërtuar ligji dhe edhe shëmbujt e tjerë, po nga ajo gjykat janë po në këtë formë. Risa, mos të bijem në përsëritje. Tani nuk bijem në përsëritje. Domethënë, që tani, ju jeni të bindur që ky është vendimi i gabuar që është marrë sot, kjo nuk ka dyshim. Pyetja që të kthehemi te çështja. Pyetja është pse përzini ambasadoren amerikane në këtë punë? Kjo është, domethënë, kjo është le të themi e reja e gjës sot. Sepse është do ta jap më njëherë fjalën, sa ta marrë Ristani. Sepse është e dukshme në të gjithë veprimtarinë e saj,
e cilë, do me në që nga momenti që kanë vendosur ta deklarojnë Zotin Berisha non grata, ka një ndërhyrje në të gjithë punën e PD-s, apo jo? Ka vajtë në Seli, i ka thënë Alibet që të njofë si kryetari komanduar, apo jo? I ka thënë kështu, apo jo? I ka qënë bashkë me te aty? Unë këtë po ju them që kemi një statut në Partinë Demokratike, i cili mund të amerë një të shifni, më ju a rekomendoj, është normal statut i një partije politike. Dhe thot, jo mërse këto janë dispozita që nuk ndryshojnë, se janë regullat përgjithshme, i cili thot që kur ka munges të kryetarit, këshili komtar komandon një nga nën kryetarët me pozicionin e kryetarit, dhe po nuk qe ky komandim i këshillit komtar, do të thotë që nuk ka një kryetar të komanduar. Po çfarë thon statuti? Po kryetari si shkarkohet? Jo kryetari. Po pra po, dakord. Nuk e respektua ti shkarkimin e kryetarit. Dashkemi tani të respektohet emrimi nën kryetarit. Mi pra atëre ti marrin 54 statutit të Partisë Demokratike. Si bëhet? Si bëhet? Të lutem mos kalojmë të ta them dhe atë, po të mbarojmë me këtë. Tani ju nuk keni shtat standarde. Po prit pra prit tash prit. Atëre. Mungesa u krijua në dy momente. Për ne u krijua nga shkarkimi. Edhe kuvendi e kemi thirrur jo sipas statutit. Për krahun tjetër u krijua nga Doreqa. U krijua nga Doreqa. Në rastin kur krijohet vakanca nga Doreqa, po marr këtë variant. Një herë mblidhet Këshilli Kombëtar dhe komandon njërin nga nën kryetarët. Po nuk t'u dha ky komandim, ti nuk e merr dot cilësinë e kryetarit. Ne diskutojmë këtë se ç'është thelbi ky. Jam duke thënë gjë që është pa interes. Po prisni pra tash, prisni. A më pyetët për ndërhyrjen e ambasadorit? A vajti ambasadoria mas kësaj dhe e konsideroi kryetar të komanduar kur nuk është i tillë? Në rregull, këtu jemi. Po mirë, pra ky është tash. Kjo është arsye që ju them që ju dyshoni që ambasadoria ka. Po janë aktet me radhë. Po si dyshim, ai thotë ka ndërhyrje. Ai po lexoj çfarë thotë, ai thotë ka ndërhyrje. Po. Ai janë aktet me radhë që të çojnë. Mirë, pra nuk kam Berishën studio, kam Ristanin. Po qartë është. Që të çojnë në një ndërhyrje të dukshme. Dhe këto janë jo vetëm në kundërshtim me aktet e brendshme, janë në kundërshtim me konventat ndërkombëtare për rolin e ambasadorëve në vendet në gjithë vendet ku ata janë, pra ke konvent ndërkombëtare për sjelljen e tyre. Dhe këto janë të papranueshme si ndërhyrje në punët edhe të qoftë një partie politike. Po këtu ku është ndërhyrje? Dhe këtë u pyetëm ju, ju s'ponai thoni ku është ndërhyrje? Kjo është, po ndërhyrje do thuash të nxisë, të japësh drejtësi. Të nxisë që të mos kesh frikë për anakrimin, nga kriminalet, nga korruptuarit e tjera, se kemë mbështetjen tonë. Ta them unë, pse këtë deklarim... Kjo të nga ndërhyrje, atëre do të dhe... Ja ta them unë, po të thua shtë një beni qamur Shqiprin, korruptori sa më shumë, je pregëndime nga më të padrejta, kjo që e regu. Atëre, me që më pyte, po ta them unë, kur doli vendimi tjetër më përpara... I Zhukrit. Po, pse nuk doli ta përkrahte? Se nuk doli ta përkrahte. Po s'përkraje se s'ka, nuk ka shqiptar ta përkraje, më. Kush ka një fije? Edhe sot nuk e përkraje ambasadorin. Kush ka një fije? Edhe sot ambasadori nuk tha për shëndesin vendimin e zonjës që kishte emrin. Po, mbështetja tjetër. Po pra, po lexosh politikisht. Deklarata ishte një përgjigje, në fakt flak për flak me Berishën. Prandaj thash atë interpretim mund ta bëjmë nga gjithë këndë vështrime. Po, prandaj po them. Ajo thotë, unë inkurajoj drejtësinë të vazhdoj punën e saj. Jo gjyqtarën që ka dhënë vendimin. Po, drejtësinë, po, gjykatësi dhe prokurori drejtësinë konkrete. Që të kapit korruptuarit edhe të bëjnë punën e tyre. Dhe kush janë personat që janë akuzuar për, le të themi, pengim të drejtësisë në këtë vend, apo lexojmë deklaratën e non gratës edhe e kuptoj. Pra në farë mënyrë ishte një përgjigje flak për flak për atë që kishte thënë Berisha. Po ne nuk mund të fshihemi në gjithë këtë histori, sikur është i paqartë qendrimi amerikanëve. Qendrimi amerikanëve është shumë i qartë. E kanë thënë non gratë. Po, do të thotë është atje. Prandaj po ju them. Po kjo është pasi. Dhe ne duhet kemi do të kemi pasqyrë. Po nuk ka rëndësi më ajo. Nuk duhet të mendë më njëri me atë. Tani, pse e kanë thënë amerikanët që është non grata?
ky është një problem i tyre. Pra duka gjykime sa duka. Atëherë ta lexojmë në vazhdimin çfarë thot ambasadorja. Domethënë thotë që, më fal, do të vazhdojnë të mbështesin zbatimin e reformës në drejtësinë në Shqipëri. Të gjithë ne duhet të bëjmë pjesën tonë, thotë, po e përkthej direkt nga anglishtja. Duhet të bëjmë pjesën tonë për të luftuar kundër korrupsionit dhe pandëshkueshmërisë. Atëherë se është vazhdimi i asaj aty. Po. Pra, nëse të ndryshosh të proceset se duhet lexuar plot, nëse të ndryshosh proceset gjyqësore, do të thotë nxitës gjykatës dhe prokurorët bëjnë punën e tyre pavarësisht kërcënimeve apo shtysave. Të bësh të qartë se Shtetet Bashkuara do të vazhdojnë të mbështesin zbatimin e reformës në drejtësinë në Shqipëri, që të gjithë neve do të bëjmë pjesën tonë për të luftuar kundër korrupsionit dhe pandëshkueshmërisë, atëherë po thot, Shtetet e Bashkuara kanë bërë dhe do të vazhdojnë të bëjnë pikërisht këtë gjë. Për arsye se që të luftosh korrupsionin dhe përpjekjet për të minuar demokracinë, përbëjnë një çështje thelbësore të sigurisë nacionale të Shteteve Bashkuara. Kjo është çfarë thotë ajo? Tani. Më sakt s'ka më drejt. Ka dhe një problem tjetër me që po vim ke historia e nëngradës. Keni parasysh një gjë, kemi prandaj u thash ke burimet e së drejtës. E kemi me kushtetut dhe themi që do kush kene ka të drejtën e prezumimit të pafajsisë derisa të ketë një vendim gjyqësor për të. Apo pa diskutim. Kështu që jotenesh parim. Po. Që do të thot, çdo kush tjetër jashtë sistemit të drejtësisë shqiptare që të akuzon si korruptuar etj. Apo jo. Qartë. Ë? Në rast se ti nuk je i dënuar nga gjykata, apo edhe kur je akuzuar nga sistemi ynë i brendshëm, ke prezumimin e pafajsisë. Patjetër. Ashtu. Por përpara drejtësisë. Sepse në politikë tjetër. Ju keni ngritur me të madhe çështjen Tom Doshi. Ju keni ngritur me të madhe çështjen e Zotit Rakipi, të Zotit Dako, të kush doli tjetër tani. Pra, janë shumë që janë dizenjuar dhe ju i keni marrë mirë që tek Zoti Berisha përmendni prezumimin e pafajsisë. Do të zëvo vetëm aty nuk përfshihet ligji i kushtetut. Duhet patjetër grata gjithë ato janë kuptohet që në rast se nuk ka një proces të brendshëm që të shkojë në këtë linjë dhe të dali me një vendim, çdo kush është i lirë në punën e vet dhe përfiton nga benefitet ligjore që ka sistemi ynë i brendshëm. Tani, e gjithë kjo histori, se duket, edhe kur vim në pjesën politike, është një masë e madhe njerëzish që votojnë, që bashkëpunojnë, ne bëm një kuvënd, ne bëm një referendum, ne morëm pjesë në zgjedhje, dhe në rase është një masë që e do liderin e vetë. Problemi tyre dhe sovraniteti tyre. Qartë, po pa diskutojmë një të. Nuk po, do më në kjo është një çështje. Kjo nuk e ndryshon, qëndrimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës nga një rast, dhe kjo nuk e bën me domosdo tyre, po kjo nuk e bën me domosdo ambasadoren të ndërhyrë, do më në që nuk është kjo prova që ka ndërhyrë ambasadoria në gjykatë. Po të shikosh se sa trash bëjnë gjërat, gjithmonë të shkon mendja që mund të ketë dhe ndërhyrje. Sepse është e paspjegueshme që 3-4 gjyqtarë të tjerë... Po pse nuk ndërhyri te Zhukri, për shembull? Po ti ishte kishte ndërhyrë që te Zhukri. Nëse gjejmë dot se ky është një diskutim tani. Nuk e vërtet nuk e gjejmë dot. Ky është diskutim që s'e çon. Por e gjithë në via e sjelljes. Domethënë Zhukri ju e përshëndetët, thaj pse se përshëndeti ambasadorja. Po ndërhyrën te Zhukri. Atë domethënë gjithë via e sjelljes tregon për një ndërhyrje në këtë proces. Tani me aludime, mund të flasim edhe tjetër para. Çështja është që aludohet vetëm se shpjegova që janë disa gjyqtarë që kanë vendosur se me shpiti, kjo është shpiti. Kemi hyrë në rrafshin politik te kjo pjesë. Po problemi është kjo është i shpitje, se ti je t'akuzosh një person, cili ndo, mund të thuash mua ndërhyri ky. Po që të thuash ndërhyrë, duhet të kesh faktin. Mirë, pra, kesh, ai thotë, "Un vajta ndërhyra, vajta i thash diçka." Ke filmove diku, që i dërgova një letër. Tani Ristani tha, e gjithë sjellja
flasësh me rrugë. E gjithë cilja publike e ambasadores, ta na çon në këtë konkluzion. Po jo, mora, nuk e thot kështu. Ai e thot konkretisht, mora, ndërhyj. Po lënë para po un po them, çka thon Berisha, ka thën Berisha, Ristani po thot këtë gjë në studio. Po s'ka logjik. Që sjellja publike e ambasadores gjatë gjithë këtyre kohëve të çon të mendosh që ajo ka ndikuar sistemin e drejtësisë apo jo. Jo, jo, sinqert, në këtë histori, në gjithë histori është ambasadorja Yuri Kim. Ajo që nga momenti që ka shpallur non grata, jo ajo, po Shtetet Bashkuara. Shtetet Bashkuara të Amerikës, zoti Blinken, e shpalli non grata Berishën. Dhe ka vazhduar her pas here, sa herë ai bën sikur bën negociata, hap gjyqe në Francë etj etj, përpiqet marr Partinë Demokratike, biles, u bodhi një kërcënim shumë i hapur që i thanë do dalë dhe Partia Demokratike do përfundoj non grata vetëm prej lojrave politike që po bën. Tani, unë mendoj që zonja Yuri Kim është shumë e sinqertë dhe konsekuente në atë që ka thënë që në kryetarës. Një sekondë. Edhe e bësh skandaloze që Berisha fyen një popull të tërë, nuk ka burrërinë të merret me kokën e gjithë problemit që është vetë Departamenti Amerikan i Shtetit, por sot bën një ironi të madhe, bën sikur bën një status dhe i drejtohet Departamenti Amerikan i Shtetit ku i ankohet për Yuri Kim. Komplet, këto janë naivitete dhe fyse për çdo shqiptar që ka 2 gram tru, sepse pikërisht ky Departamenti Amerikan i Shtetit e shpalli non grata. Ky s'ka asnjë tagër, nuk ligjërohet fare ti drejtori Departamenti Amerikan i Shtetit. Ky nuk është një qytetar do si do, ose një qytetar i thjesht, ose një qytetar i nderuar. Jo, ai ndërkohës luan me emocionet tuaja në fillim dhe më vjen shumë keq që edhe ti Beni, edhe Genci jeni shumë idealist. Më të pasë se ai dhe më vjen shumë keq keni lidhur fatet tuaja me një personazh si ai dhe më shumë keq që e gjithë gjykata, të gjitha kuratet, të gjitha hipokrizitë, të gjitha zgjedhjet që po bëhen Partinë Demokratike janë vetëm e vetëm në funksion të interesit të tij personal. Okay. Nuk janë fare në interes të Partisë Demokratike dhe të asaj që ju keni besuar dikur. Një minutë, ka një gjë, nuk mundet, shiko, aty këtë bësh me një parti. Nuk është parti, të lutem, o, Brisida, të lutem, Partia Demokratike është shumë shumë se ai. Të lutem, janë dy parti, o një. Të lutem, se do ta parti thonë. Është, tani njerëzit i kanë parë edhe kuvendin e PD-s dhe referendumin e PD-s. Po mirë, më mirë, kuvendin. Dhe zgjedhjet që u zhvilluan. Po, kështu që është. Po partia është e tjetra, kishë marrë apo jo, mori votën. Atëherë është një masë e madhe njerëzish që kanë partinë e tyre, ë? Nuk do. Unë atëherë nuk e pranoj dot që çdo kush individ, qoftë edhe miqja ibe Bricita, të tani një individ tash i merresh tash me partinë. Okay. Se ka mirë, se ka mirë. Gjokutaj. Parti kanë po se është Gjokutaj, nuk është lutem, Beqir, ta dëgjoj edhe Gjokutaj. Nuk është bërë parti akoma. Gjokutaj, doni juve të jetë parti, pra. Po se është bërë, nuk është bërë, sepse do të Ristani, lutem, po lutem ta dëgjoj edhe dëryrin e Gjokutajt. Alban. Po su institucionalizo. Po të dëgjoj. Ne nga gjithë sa thamë që të vim në temë, nga gjithë sa thamë, kemi të dokumentuar që gjykata e shkallës parë ka shkatëruar procesin, duke pranuar brenda të njëjtës gjykate dy standarde, ku në një anë nuk e legjitimon palën që nuk është në sallë të gjyqit dhe nuk është pjesëmarrëse në proces, nga ana tjetër legjitimon të ankimoj një vendim një palë që nuk është në proces. Këto që thonë të pranishmit atje, që personat të interesuar një tjetër, gjyqi nga mbledhja ku dalon, që në gjyqi ka procedurës a mbledhje thruet që fakt të vjen për gojë. Ate, ta shpikoj. Nëse ka personat të interesuar, personin e interesuar nuk e thot Genci me i dajeti. Po personin e interesuar ka një emër, ka një mbiemër dhe i drejtohet gjykatës me këtë cilësi dhe kërkon të njihet nga gjykata si i tillë. Dhe nëse gjykata e pranon me vendim si të tillë, atëherë ai mund të jetë figurë procedurale ndërim okay. Proces. Jo, ankohet populli për buzetat e bulevardit. Gjenc, e ke nuk bini, të lutem, nuk marr përgjegjësi për atë. Gjenc, më fal, nuk bini dakord për të, po kthehemi edhe një herë. Po, pyetja ishte 100% gabim. Do të them politikisht, më njëri Marko do ta apo që ta kthej Gjencin sepse në, do të them, ikëm nga çështjet procedurale edhe çështjet që kanë bënë me gjyqin në vetvete që kanë qëndrime të ndryshme dhe interpretime të ndryshme juridike nga avokati këtu të tij. Tani të futemi tek pjesa politike, tek çështja Berisha Kim sot. Kjo është. Atëre,
sa për dhemi, zonja Kim e ka përfshirë veten, vetë, nuk e ka ftuar kush në këtë debat. E ndaj edhe nga Amerika. Pra, është përfshirë, po le me lese, Joe Bideni nuk e di që ka një ngeled Alibeaj, që ka të drejtë bëjë Ankim apo së prezida, ose të gjeneroni. Ju jeni shqiptar, mos u bëni, kaq se nuk duhet përdorni fjalor se është turp. Është turp për diplomën që keni, është turp për shtetësinë që keni, është turp. Dgjoj, të bëreni pro-amerikan, nëse të doni që kaloni në ekstaz se lexoni fjalët e Juri Kimit ju. Si vjen turp? Mos si vjen turp. Ne gjithë kush jemi në Shqipëri, po dini Shqipëria, juve nu merit de mine gjënë, se ka thënë Departamentul Amerikan i Shtetit. Tashi, da me dale një sekund, dale me dale një sekund, për diti, e, ti si më pro-amerikan se unë, ojka je. E keqa jo, ojka je. Jo, jo, një fjallë, ta përfundoj. Një sekund, ta mbarë të mbarë. Pra, zonja Kim është përfshirë vetë në të tema. Zonja Kim të ka fojnë një fjallë për një generatorën. Por, për kuna për jeshë politike ka ndërinë të ka ndërinë. Ta themi të vërtetën. Zonja Kim, jo më për një thëmë, jo vërë të kanë sekretarë të partijë. Posum dhe, posum dhe i da jetë, se nuk jem e pro-amerikan i mandë. Posum dhe i da jetë, i da jetë. I da jetë. Nuk të pjëtyje ajo. Shtetet e Bashkuarat Amerikës, atë kanë quar, nuk kanë quar ty të gjukosh atë. Ajo jesh, ajo shtetet e Bashkuarat Amerikës. Ajo Joe Biden i tu. Në është Shqipëri, ajo është. Qatë thot ajo, e ka thënë Joe Biden. I da jetë, ku të gjuhën brënda, mos të pika i shumë, mos të pika i shumë. Ku të gjuhën brënda, ku të gjuhën brënda. Po, mos të pika i shumë. Për ke gabim? E, këndroja të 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 Lese shtem unë, unë bajë përgjësi, ti bajë përgjësi për tënde. Unë bajë përgjësi për gjallin time. Dakor, tashi, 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 për vetëm tënde. Alban, po. O, se kam me ty më i daje, tashi, lere më së futur për të këpër. Ti futës, jo, ti një të debat futës si Juri Kimi, që është futër të mua betë. Dakor, anashu, tashi, kjo është përfshirë vetë, jashtë kuadri diplomatik, është futur në çështje konkrete, gjyqësore, në qështë konkrete, po dalë më... Jo, nuk është Shqipëria, oti Alban, nuk është Shqipëria në nivelin që thotë Brisida, që gjyqtarët ta në juri se ta së varin vesh, që ti thotë ati në kura joj për para, dhije ma mos kini frikë, e kuptoni që janë të kini zërira, apo jo? E kuptoni që fare shkjo? Po jemë se duke ha, e, shino, në nivelin që ka një arsim dhe një formim, në arsim dhe formim, e dekripton gjënë. Dakor, e dekripton gjën. Që që gjëja duhet interpretuar, këto parrulla që duhet mobilizohemi e të luftojmë krimin, këto i ka thënë, dëgjo, këto i thoshtë edhe diktatura, ma. E, nuk kemi keqje për slogane. Problemi që fa ndonë në teren real, dhe ajo në kundështim me Konventën e Vjenës është përfshirë në këtë punë. Qarë ka e di ajo? Por, ne kemi të provuar, ne kemi të provuar, po, Gjoni, po, ne kemi të provuar faktin që ambasadorja edhe në ndërhyrjen që bëndë selektive, për shumë nuk e kemi të gjuar të thot një fjalë për inceneratorët, që flitet për para publike të drejt për drejta, dhe meret me statutin e partive edhe me këtë histori, dhe flet me kodë, sigurisht do flasim me kodë. E kupton? Ne të ashtim, që nëse marim, kemi vërë 5 ditë shkollë, ne e kuptëm se qëfar do të thot ajo. Dakor? Tashti, tu flitet për i statut. Kryeministri thot për Departamentin e Shtetit copy-paste. Dakor? Nuk thot asnjë fjalë. Nuk thot asnjë dije fare. Po pra, edhe një herë. Vëri pikën. Mund ta bëni, bëj një pyetje vogël. Po, ta t'ia kanë dhënë dalë këto studa. Dalë nga kuadri diplomatik, gjithë të gjithë këtyre amendeve që tu mund të bërë në një nga anë saj. Sepse dalë ajo nuk është e paditur. Nuk është e paditur. Ai nuk është nuk e di ligjin në cilin vepron. Dakor? Kjo është pyetje. Përpara një javë, Genci, se ke qish parë dhe nuk të ndëpreva edhe pse te kalove masën e nervit, po s'ka problem. Përpara një javë, dimës sekretari i shtetit, zoti Escobar, për Ballkanin, ka thënë shprehimisht që çdo qëndrim i mbajtur nga ambasadorja Juri Kim është qëndrim i Bidenit. Edhe çfarë më ne lop jemi ne që na vjen bari. Po kjo, Marko, kjo do të thotë që qëndrimi shqiptar. Ma thua qëndrimi Brisida do për 2-3 muaj Brisida do jesh ti që do përtasësh kundër kësaj logjike. E para,
Në qovë se përfajson, atë ke përfajson dhe i të ashtë. Mirë, deri në këto, deri në këto, në të unë, në qovë se njërës që e do në fëndin tuaj, miku respektore, po zotë të e vetë. Mirë, se kemi parë, të huaj që kanë baruar punë në ne, ka mikur. Edhe njërë, ka mikur dhe nuk në të lutëm, duhet a kthej bisedën në studio. Malgo, ta... Alban, a mund të përkoj lejon? Ok, e di që e ke kone e kufizuar dhe duhet largohesht. Kam dëshirën kufizuar. Para se t'i kësh, do të them vetëm një fjallë, se do t'a them në fund këte, po të them një fjallë vetëm. Para te që argumentove, jo se i këthejmë procedurës, por... Po tani do e është ma beti nga pare, jo, në tudem, beqirë. Në një qindë... Kua e Albanit, i da e? Në një qindë, për qindë, edhe një... Në mua pike, Albanis dhjeta pike... Mirë, jo të ty të them tyja. Në një qindë për qindë të rasteve të gjukimit të fakteve juridike, gjukata vetë me inisiativ ka thiru person e tretë. E dyta, 100% gjukatën e apelit, kur nuk e ke thiru si palë të nderesuar, atë palë që duhet thiru të rasin konkret, jam prishur rendimet e shkrim që e prish gjukim. 100%! Se nuk jetë të fare. Përfëdoj dhe kjo. Gjokute, të falenderoj që të kisha në lidin Skype në këtë bised. Po, që të rim... Malgo. Dhe mi bikë të lojtë diskutimi. Po do të kapje një moment të këbrisida kur preku temën që Berisha është non grata dhe të vinte keqë që shumë njerës për i përdorë Berisha. Asus nuk jam e Berishën, pra e kam deklaruar vazhdimisht dhe këtë e dinë gjithë. Por, për një se vërtetës në istudio... Kur largove nga PD-ja, Berisha heshti. Mos më thuaj mua. Jo kur largove, po kur... Unë kam ikur për shumë arsye, pra mos më thuaj. Po Berisha heshti. Dhe një nga arsye... Dhe një nga arsye... Kjo përcu di, me shumë njerës, që Gjoja e ka larguar Basha, me Berishën kratja, dhe ka heshtu... Po në dreta the mund... Mirë, dakor. Mua nuk ka heshtur Basha. O me mirë, pa tjede se do justifikoni, që do thonë. Po pse me gjykoni, unë se kam thënë akoma, që do them. Ti më thua do justifikoj. Nuk e justifikoj. Një nga arsye që kam ikur së është Basha, është Berisha, që da dish. Pra dhe ata që më njojnë e dinë gjithë, pra nuk pajtojnë farë me atë mentalitetë, unë tani, ata kanë betur atë lytrinë. Por unë nuk u them vjen keqë për juve. Unë nuk i them vjen keqë asë për ata militantët që e në pështesin, sepse e zjedin... O mjë, ti ke mendimin tonë, unë ka mendimin tim. Unë e kam, dakor, pra po këtës mund mos të thoja në këtë studio. Pra mua se vjen keqë fare për asë njëri që zjedhë fatin e vetë apë i si të dojë. Pra kjo është logika e kësaj pune. Pra pa diskutim. Dhe këtë... Kur dëgjoj për shkakun këtë pjesë, unë them nga pjesimi që kam, tërëve si au them. Shumë njerëz, dakor, pra. Domethënë, unë se marr përsipër ti thënë kujt vjen keq për ty. Unë e marr përsipër se jo të dy, dhe di shumë mirë sa idealist ka qenë. Por ai është, dakor, pra, por ai, e njoh përpara jush. Dakor, pra, dakor. Po pra, dhe di shumë mirë që s'ka lidhje me këtë histori. Po ne nuk mund mos themi edhe gjë tjetër, që Berisha është një fakt. Pra, sot në këtë realitet, hajde analizojmë realitetin. Ora, liga gjithmonë fakt është. Po është fakt. Mi pra më po them, ai është mira. Tani këtë liga mbaroj, po këtë doja ta thoja vetëm për këtë. Tani të kthehemi tek pjesa e që ni ndryrje. Jo, po. Gjokuta hiku, po do doja ta thoja edhe këtë. Jo se kishte do bëja fare replikë me atë. Mjetet procedurale për të vajtur tek e vërtetë apo te rruga e dur, nuk është vetëm një, janë disa që prodhojnë një tin efekt. Se ne zihemi këtu dhe zbiem dakord. Dhe vendos, është shumë logikë, ne zërë se po bëjmë një gjyqë, shkojmë gjykatë dy palë apo tre palë, mbajmë qëndrimin tonë gjykata, mbajmë qëndrimin në favor të njërit, dhe tjerë të angimohen. Që që nuk ka të drejtë pa drejtë ka i shumë këtë histori, për e në qëndrime, le themi, subjektive, palë dhe qënë që do ndodhi. Një gjë është e vërtet në gjithë të histori, që në fund dhe ne ishim qartë për këtë, që kjo punë, e unë personin që kam deklaru nga fillimi këta, kjo do shkojnë në zgjidhje themeli se nuk kam mjet tjetër, me rrugë tjetër. Dhe për të prodhuar këto efekte, që prodhoi ankimimi, mundi kishte prodhuar dhe një mjet tjetër procedural. Bërja e një padije themeli në këtë rast, me kërkesë për sigurim padije, për të bllokuar efektet e vendimit të 11 dhjetorit, pra e mbante po prap pezull efekt shmërinë e tij, derisa zgjidhen themel, mund ta kishte prodhuar, nuk e di pse si vajtën tek saj, se mundi kishin vajtur dhe ishte po e njëjta gjë. Pra, në farë mënyrë, dhe atëherë nuk kishte gojë asnjëri të thoshte ankimi vlefshëm apo i pavlefshëm, sepse kishte ndjekur mjetin e pranuar nga gjithë procedurat. Pra, pse është i rëndësishëm dhe ta them se nuk hyra kot kësaj logjike. Pse është i rëndësishëm? Dhe dalim tek efektet politike. Është jashtëzakonisht i rëndësishëm, sepse mos regjistrimi, mos marrja e formës të prerë të vendimit të kuvendit datës 11 dhjetor, sjell pasoja. Sidomos sjell pasoja në të afërmen e afërt që kemi tani. Po në të ardhmen e afërt. Kush dhe ku është gjithë Chelsea kësaj pune? Kush mban siglen akoma? Kush do të përfaqësosë? Pra ndaj futet dhe ambasadori janë loj. Unë nuk e di kur, asë mund të më amëndsoj, asë nuk mund të vëdorën zjerë, asë më duhet të amendoj, a ka vajtë ambasadori e kandikute gjyqtari apo jo.
asë marë përsi për diskutoj për këtë çështje. Pra unë marë me qenë faktin, ju që se di nuk them që ka ndodhur, pse se s'kam këta di, pra me deduksion, me induksion, me amëndësim mund të flasim. Po ky është qëndrim korrekt që duhet mbajmë. Unë di them që ambasadorja është e anshme dhe këtë nuk po e shpik. Flas me atë që kupton gjithë shqiptarët. Në lidhje me çështjen Berisha. Po, është anshme, pra, partia është anshme. Po, është anshme, kanë deklaruar. Po, pra, kanë deklaruar, pra. Dhe kanë deklaruar gratë shteti sa. Normal, pra. Po, pra, po, le të ndjek, po më ndjek, pra, ndjek një linjë logjike. Pra, ajo ka deklaruar që është anshme. Politikisht është anshme. A ka hyrë në kalendar për të ndikuar gjyqtarin as dua ta diskutoj. Pra, asë marr mundimin fare të flasun për këtë çështje. Por është anshme dhe ka treguar ku janë efektet tash që të kuptojnë. Dhe pse ky vendim ka sjellë efekte? Ne kemi zgjedhjen e presidentit tani. Po them të parën, po ka shumë gjëra të tjera që do të vazhdojnë. Dhe ti me këtë do negocioj opozita, ajo opozita. Pra me këtë do ulën tavolinë për diskutuar për presidentin. Na nuk e kemi vënë re gjithkohon e fundit debatin politik, rekursin politik dhe të Berishës nga fillimi. Po themi momentin që u mor vendimi i nga Gronxhukri, për njohjen e 11 dhjetorit, a nuk e kemi vënë re që Rama nuk mund negocojë me pjesë të PD-s? Për punën e presidentit, pra duhet se s'bën... E me Berishën, tha, Rama. Nuk, vetë Berisha ka thënë, që nuk mund negocioj me Enkeletin. Jo, Berisha ka thënë, nuk negocioj fare me Edi Rama. Dhe nuk mund negocioj me segmentet caktuara, jo, apo me... Jo, ka thënë është farsë, zgjedhja presidentit. Në qofë se një grup, pra që përfaqësohet nga Enkeleti, po themi, kjo grupi tjetër, ullet në avullin dhe fillon dhe diskuton. Tu jemi, më ke futu në pjesën e tretë, pra ndaj, më që si vë pik, jo, e vazhdojmë, këtë linjë, duhet e vazhdojmë pjesën e tretë. Pra, ky është hapi i parë, po le themi më shpejta që kemi, pra ngjarja më e afërt që kemi. Po ka disa ngjarje të tjera. A nuk ishte nisur një marrëdhënie, po themi, bashkëpunim, jo në kuptimin e keq, pra këtë se kam fare në konotacion negativ. Por për disa reforma opozitë u deklaruan që mbas zgjedhjeve 25 prillit, reforma territoriale, reforma zgjedhore. Të gjitha reformat e tjera, po, dhe ca reforma të tjera, vetingu i politikanëve e të tjera. Tani diskutimi do ngelin për gjysmë këto. Sepse këto nuk ishin reformat pa bekimin e ambasadës. Këto ishin gjitha reforma me bekimin e ndërkombëtarëve dhe amerikanëve. Konkretisht, ata janë aktorët kryesorë këtë histori. Atëherë, këto reforma do të ngelin përgjysmë apo do të vazhdojnë? Këto reforma si mbas atyre duhet të vazhdojnë. Pra bëhet çdo përpjekje që këto të vazhdojnë, po me kë do vazhdojnë? Pra, ky është zgjidhur çështja. Do shkoj pa u zgjidhur. Nëse ky vendi merrte formë për të regjistruar, i gjithë ky proces binte poshtë. Dhe unë nuk gjykoj mirë apo keq. Po të pyesësh kam qendrimin tim. Por po them po diskutojmë parim. Gjithë ky investim i bën, ko binte poshtë, pse? Sepse ti do detyrohesh të negocioje me një pjesë që nga pikpamja faktike është shumica dhe është fakti. Pastaj na vjen keq, ky është një diskutim tjetër, por do ta shohim vërtetën në sy. Që është Sali Berisha me grupin e vet. Mund të ishte PD-ja apo jo, por po të ishte PD-ja, nga pikpamja formale ti do ishi detyruar të negocioje me këtë. Dhe kjo e kthen gjithë historinë mbrapa, sepse amerikanët kishin deklaruar që ne me non gratën nuk flasim. Pra, dhe këtë shfrytëzon dhe Sali Berisha thot, prandaj janë të interesuar dhe bën një lloj hamëndësimi që mund të prekë edhe një pjesë të mbështetës vetë vetë, thon po sepse ka interes, sepse a ngrem gjithmonë pyetjen e latine, ki bon, që do thot kush përfiton. Kush përfiton? Ta, ky është diskutimi, që nga, po e ngrem këtë logjik. Ne kalojmë publicitet, rikthehemi në pjesën e fundit, do të flasim për presidentin e Republikës. Po e keni marrë vesh se cili ka dalë nga zarfat sekret emri më i përfolur, si pas statistikave të Edi Rams, 2/3 të sekreteve i ka rëshkue Vali Bishgës. Po qëfar mund të presisht tjetër? Me një kohë kur emri saj sfigurojnë nga sti zarf, sa i thonë zgjedhje, pra në e themun, zgjedhje si Koza Nostra. Misterin e zarfeve të socialistëve për emrin e presidentit të ri Sali Berisha zgjodhi ta bëj publike nga Selia Blu. Sipas Berishës, kryeministri po kërkon që kandidatja për kreun e ri të shtetit të jetë shefja e kabinetit të tij, Vali Bishga. Në debatin politik për çështjen e emrit të presidentit të vendit, Sali Berisha tha para gazetarëve se qëllimi i kryeministrit është të gjejë një person që të jetë i gatshëm për t'u larguar kur Rama të dojë ta marrë vetë këtë post. Prisin tani kur të vinë zarfet e imelit të shoqisë civile. Unë s'po e avancoj emrin, po do t'ja u them një javën tjetër. Po kërkohet kandidati që në prag të disfacës ti elektorale të japë dorëheqjen dhe t'i lëshojë vendin të Ramës që ka s'do ndodhë kur. Edhe i them, harroje këtë skemë se në mënyrë absolute nuk pranohesh president Republike. Çështja e presidentit ishte objekti për plasje dhe në seancën e djeshme të parlamentit,
Kryeministri Edi Rama siguroi deputetët se emri i ri nuk do tjetë nga socialistët. E kemi detyrim ndaj vendit që t'i japim një mundësish një president i cili nuk duhet jetë njëri nga ne që jemi këtu. Nga ju jo, kuptohet, po as ka ne që jemi këtu. Me gjitha të kras, gati shmëris për bisedime, Rama tha se Partia Socialiste është gati të diskutoj me të gjithë, përveç se me Sali Berishën, për të cilën foli me një gjutë ashpër. Me Saliu ne nuk kemi punë. Saliu për ne është i vdekur. Me të vdekurin që e keni në mes të shpisë dhe zdinë që ati bëni, ne mos na ngatroni. Nëse ju do të bëni zgjedhjen që drejtoheni nga një i vdekur, ne Partinë Demokratike do të ndërpresim çdo marrëdhënie. Flak për flak nga fortoria e kuvendit, i është përgjigjur edhe ish kryeministri Berisha. Si që pat vetë se mbatharaku ja mbathi, është rasti më klasik i tanatofobisë, i psikozës së vdekjes. Psikoza e vdekjes e kap njeriu kur ai ka krye krime që te i kalojnë në dëmet e tyre edhe vrasjet. E garantoj që opozita jo biologjiken, por vdekjen politike do t'ja garantoj 100%. Ndërkohë për kreun e grupit parlamentar të Partisë Demokratike në Keleda Libeaj, ajo që ka pundot me negociatat për presidentin është vetëm një lojë e zgjedhur nga Rama për të larguar vëmendjen nga skandalet korruptive. A e pat, e nxori kokën më në fund. Ne do bëjmë atës që kemi bërë gjithmonë. Të paktën, zarfat, merini, qojni ati ku ka vëndin. U bëje shi, iku, e ja këtu. Kjo është çështja. Kjo është pyetja që në çdo seancë, në çdo dalje, do ta ketë. Berisha dali cullak, opo, o jo. Erdi këtu me iden për të krijuar një lloj diversioni brenda opozitës. Rama ftoi edhe një herë opozitën të jap kontributin e saj në këtë proces. Në tre raundet e para do të synojmë një president që të marrë edhe vota të opozitës. Kapni flamurin e Partisë Demokratike dhe mundoni ta ngrini, se e keni bërë si ato çarçafët, e shpive të qefit, që nuk dihet kush i tund e nuk dihet kush i shkund. Pas mbledhjes së grupit parlamentar, Ali Beja i deklaroi se opozita nuk duhet ta braktisë këtë proces. Edi Rama nuk e ka të drejtën të zgjedh presidentin e Republikës. Ajo se çfarë do duhet ndodh, do duhet të jetë presidenti i shqiptarëve. Po, nuk mund të rrudhet e të mund të degradoj procesi i zgjedhjes së presidentit të Republikës futur në zarfe. Ka dy rrugë. Njëra është me bishtin ndërshal të shmangemi. Jo, kjo është një mënyrë e cila nuk ne ka funksionuar, s'duhet na funksionoj. Kemi ardhur në 15 minutat e fundit për të folur për pikërisht procedurën e hapur për zgjedhjen e presidentit të Republikës, e cila ka prodhuar në fakt një debat politik më shumë brenda Partisë Demokratike se sa midis Partisë Demokratike, opozitës dhe bashkëqëndrancës nga ana tjetër. Edhe ky, dhe në fakt Malko e parashtroi, është efekt i pikërisht kësaj tollovie në cilën gjendet Partia Demokratike në këtë momente. Është kjo arsyeja e fshehur pse Berisha refuzon që të futet në negociata, ose më sakt thotë që neve nuk negociojmë me Edi Ramën për presidentin e ardhshëm? Po, çështja duhet parë më gjerë. Kemi sot këtë lloj rezultati. Kemi një qeveri e cila është ka duke u referuar po duash edhe raporteve Departament Amerikan Shtetit që e ka futur korrupsionin në çdo qelizë të saj, thot raporti apo jo. Pra korrupsion galopant, largim të shqiptarëve nga Shqipëria, gjendje ekonomike të rënduar. Pra një keqë qeverisje e vëndit dhe skandalet tila si aji inceneratorve, pra vjedhje me miliarda Qart, e me po, miliona... Gjitha këto, a bëjnë që të mos futesh një proces për presidentin? Një sekund, që Rama ta realizon të këtë vjedhje të madhe dhe këtë korruptim të madhe të qeverisë të vëndit, i duhej pa tjetër të kapte opozitën. Dhe hapi parë, që bëri ishte pikërisht ky, kapja e opozitës nëpërmjet Bashës dhe prandaj u shkaktua dhe kriza në Partinë Demokratike. Kjo është arsyeja pse u fut në krizë Partia Demokratike për shkak të kësaj ndërhyrje brutale të pushtetit dhe korruptimit të elementëve të opozitës.
Ky është skandali madh që ka ndodhur, të cilën ne u përpoqëm dhe po përpiqemi ta zgjidhim dhe ta riparojmë, sepse keni parasysh, shikojeni deklaratat e Ramës, deri dje ishin deklarata dashurie. Mani mend me Bashën ishin këmbimet e deklaratave, unë ty të kam, unë ty të dua, apo jo. Për të ardhur ke deklaratat e ashpra tashmë me opozitën e vërtet që po krijohet aty. Sepse doli nga kontroli kapja e opozitës. Për të ardhur më pas të kjo bisedë që kemi, në raport me presidentin e vëndit, kini parasysh që presidenti është zhveshur nga shumë kompetenca që ka patur, dhe ka humbur roli ti si balancues në skemën e kontrolit të balancës pushteteve. Në mënyrë të vazhdueshme, kohë pas kohë, presidentit, sidomos kohët e fundit, janë hequr kompetencat që ka qenë këshilli në kryet këshillit të drejtësisë. Me ndryshimet edhe për reformën drejtësi. Po. Po, ja bërë me marrëveshjen e të dyja partive. Në 21 prillit, si dje, në 2008. Berisha Ram. Jo, ka vazhduar dhe më tutje në raport... Reforma drejtësi, në raport me presidentin. Presidenti ka humbur rolin që ka patur si pjesë në mekanizmin në kontrolin e balancës në... Ka qenë kryetari i këshillit të lartë drejtësisë dhe nuk është... Ka pas impakt në drejtësi, ka pas impakt në pjesën e kryekomandantit forcave të armatosura e tjerë. Dhe po të shohësh, sot presidentit i ka ngel vetëm fjala. Dhe fjala sigurisht që ka peshë kur vjen nga presidenti i Republikës. Dhe e gjithë loja që bëhet është pikërisht për të pasur një president edhe pagoj në të ardhmen. Pra, mos ketë mundësinë as të flasi dhe të artikuloj. Më falë të ndërpres. Procesi, pavarësisht, do ndryshimet kushtetuese 2008-s, praktikisht e ka bërë të mundur që presidenti i Republikës të zgjidhet edhe me shumicë thjeshtë, me 71 vota në raundin e 4 dhe 5. Megjithatë, premisa nis nga kompromisi. Pra, tre raundet e para duhet të kenë 84 vota. Pra, fryma e kushtetutës? Pra, fryma e kushtetutës është gjithë si fryma e kompromisit. E kompromisit. Kështu që në këtë lloj kuptimi, pse ka këtë debat opozita, kur kjo është një armë e lishme që ajo e ka ta uli majorancën në një kompromis të caktuar. Një sekund. Ndërkohë që ju, më falë që ta përfundoj, do më dhënë gjithë këtë parashtesë që po bëj për dalë të këpyetja, ju po bënit të njëtën që, ose më saktë Zoti Berisha, me deklarimet e ti, po bën është në vazhdë në atyre gjërave që a i kritikoj vetë dë foltore. Qëfar tha Berisha foltore? Ishte gabim, tha, braktisja, dhe unë s'kam qënë, tha, për të hequr dorë nga mandatet, për djegur mandatet, dhe ishte gabim mos pjesë marja në zgjedhjet lokale. Qëfar po bën Berisha sot? Po bën njëtën që, po thot, neve nuk marim pjesë një proces. Ky është prap një proces, dhe a i po, me këtë që po bëm, po ja jep dhe një institucion tjetër Edi Ramës. Ka diçka në mes. Kini parasysh, pra, bim dakord që kushtetuta pamërësish se ka hequr mundësinë kalimit në direkt në zgjedhje. Prap e ka cilën e kompromisit. Ka futur, pra dhe po të interpretosh kushtetutën, është fryma e kompromisit për shësa ko kërkon tre raunde dhe pastaj vjen ke zgjidhja e sforcuar. Në raport me kompromisin që kërkohet, kini parasysh ka patur deklarime të Ramës, i cili thot në djallë opozita, unë kam punuar, i kam thënë dhe Bashës që ta shkatrojmë opozitën, i kam që dhe mesaj. Edhe opozita nuk ka qënë dashamirëse me Ramën, i ka thënë ti e kriminel, ti e kryetari mafjes, etjere. Këto janë retorikat politike. Një minut. Kini parasysh që retorikat që kanë të bëjnë me implikimin në korupcion, në mafje, këto janë vërtet debate që bëhen. Por, nuk të mos njohësh opozitën dhe të kërkosh shkatrimin e opozitës, do të thotë në thelb të godasësh sistemin demokratik që ka vendi. Dhe sidomos ata që mbajnë veten për burë shteti, për kryeministër që duan vendin e tyre, kanë për detyrë dhe të kujdesen madje që të kenë një opozitë të shëndosh e tjerë. Pyetja finale, dëgjoj. Pra, Rama, në mënyrë të shprehur, e ka shprehur vetë, edhe sigurisht që ne e dim, ka tentuar të shkatroj opozitën, të atëqoj në djallë opozitën. Se po e zgjasim vetëm ne të dy në pyetje përgjigje për t'i dhënë hapësirën edhe panelistëve. Pyetja finale këtu është pikërisht kjo gjë.
ta zëm në një moment që opozita nuk do i kishte këto probleme, Partia Demokratike nuk do i kishte këto probleme, Qëndrimi i Berishës do ishte po ky që është, pra që unë nuk ulem diskutim me Ramën. Cili është produkti përfundimtar i këti aksioni politik të Berishës? Edhe njërë rolin kryesor në këtë mes e ka sigurisht mazhoranca dhe ai që është në pushtet. Ai që është në pushtet krijon klimën e bashkëpunimit, në interes të kombit, në interes të vendit. Në rast ai që është në pushtet, interesin kryesor e ka të shkatërroj opozitën, nuk ke se si të heqë ambientin për të ulur dhe për të biseduar. Interesi është i shprehur, më ka thënë në djall, apo jo? Të shkatërrohet, kam këmbyer dhe mesazhin, i kam thonë bashës që para i viti. Po mirë, tani edhe në 97-ën partitë ishin me armë përballë njëra tjetrës dhe prapë ulët në tavolinë. Po kush e kishte rolin kryesor që i ulte? Ishte presidenti që ishte zoti Berisha në atë kohë. Po çu si ka? Berisha ishte i rrethuar dhe tha para pajtë uluni. Pra atëre e bëri, pse nuk e bën sot? Po jo më burr se po ju them sot kanë ndryshuar rolet, është në mazhorancë është ai tjetri i takon atij të krijoj klimën. Po i po thot hajde ta bisedojmë. Ai do të bjerë emrin tim. Ai do të ketë gjitha kriteret ta bëra atë. Të lutem. Po thot ka të lutem, retorika është kjo, e kam dëgjuar unë gabim apo e keni dëgjuar dhe juve njësoj? Në djallë opozita të shkatrojmë opozitën. Po pse me fjalën merrni me procesin? Si me procesin si do zgjidhet presidenti për me fjalë? Ju lutem, atëherë presidenti që të zgjidhet duhet krijuar klima e bashkëpunimit. Duhet krijuar klima e bashkëpunimit. Duhet është detyra atij që drejton vendin të ul palët, të ulen së bashku, të bisedojnë. Po hajde, po hajde, po bjeri thotë ai, ai thotë hajde. Jo, pra nuk është kështu. Nuk është kështu. Në fakt, Rama ka dhe një problem tani se kujt i drejtohet. Është duke krijuar diversion dhe kujt i drejtohet? Për kujt i drejtohet? Atëherë edhe një fjali dhe ta mbyll. Edhe një fjali dhe ta mbyll. Është Rama që duhet krijonte mundësitë e bisedës. Por ai është në të njëjtën vazh të shkatërimit të opozitës, të ndikimit dhe ke gjyqësori për ta çuar opozitën në këtë rrëmuj, siç keni dhe u titullin e kishit kur po, se tani kemi në cilin zarf është presidenti. Pra për ta kaluar në këto andralla njëra pas tjetrës nga nëpërmjet procesit gjyqësor etj etj, se këto i kanë pasojat edhe në vazhdim. Do të vinë zgjedhjet lokale shumë afër, ëh, në rast se ata do të përpiqen pikërisht që të krijojnë këtë lloj klime për ta mbajtur opozitën të pa formatuar në procese gjyqësore etj etj, është e gjitha që në fundit i bëhet keq vendit, sepse shkatërrohet opozita, tentohet shkatërrohet opozita, sepse ne dëgjojmë sigurisht forcat tona për ta mbajtur të fortë, të mirë dhe ashtu siç duhet. Por tentativa është kjo. Okej. Okay. Të eliminojnë opozitën dhe të kapin se këta kanë tentuar të kapin edhe institucionet që si Federatën e Futbollit, se Po më është që Federatën e Futbollit se kapi dot ndërsa të gjitha tjerat ja dhatë juve. Kjo ky është problemi tani. Tentativat janë, po pra sepse ja dhatë ju të tjerat. Edhe pushteti lokal ja dhatë ju. Në fjalinë e parë ju thash që ti bënte të gjitha këto, që të kapte të gjitha institucionet, që të kapte edhe presidentin, i duhej së pari të kapte opozitën. Masi nuk e kapi dot opozitën se ndodhen këto që ndodhen, tash i duhet ta shkatrojnë. Kjo është logjika që pushtetin lokale mori në 2018-ën ai ja dha ju. Po pra se e kishte kapur opozitën. Aty ishte dhe Berisha në këtu. Po nëse kjo është opozitën, kjo është tjetër histori. Kjo është loja që kanë ndjekur në vazhdim. Tani problemi është që për fatin e keq edhe procesi i zgjedhjes presidentit të Republikës faktikisht po shkon me një, domethënë pa opozitën. Edhe kjo është e rëndë sipas vlerësimit tim. Në që aspekt? Në aspektin që rolin kryesor në këtë proces duhet ta ketë opozita. Për shumë arsye. Edhe për hir të kësaj, që thuhet që tëra pushtetet i pas ka marrë, do më dhe një ka mazhoranca, dhe me që tëra pushtetet i pas ka mazhoranca, atëre opozita duhet të loste një rol aktiv në këtë drejtim. I pas ka apo i ka? Dhe jo vetëm duhet loste një rol aktiv, po ma dje, duhet jo vetë mazhorancën të bindte për staturën e presidentit të ardhshëm të Republikës, por nga ana tjetër t'i afronte mazhorancës dhe për konsum publik edhe gjithë popullit shqiptar, kandidatura tilla që nesër do t'a kundështonte mazhoranca, kishe një reagim edhe popullor, e thoshte kjo kandidatur, kjo është nga më të mirat e të mirave, ju vajtë të zgjodët këte edhe latë këte, thjesht dhe vetëm se u apruri opozita, dhe mazhoranca do të binde në këtë drejtim. Pse? Sepse
do t'i binte edhe vetë Ramës në këtë rast, do t'i binte alibia. Alibia Ramës për presidentin e Republikës ka qenë s'kam votat. Kështu i tha dhe Ilir Metës. Ai herdhi presidenti i vendit as me votat e tija. Edhe ke skandal, domethënë. Dhe në fakt si kishte se atëherë bënë shumicën bashkë me Lesin. Dhe fakti edhe kjo faktikisht ha shumë diskutim. Se bie fjala, po kisha un, do thoshja në zgjedhjet parakoshme. Derisa të kemi votat për bërë presidentin. Po ai zgjodhi ato. Nuk mundet në çdo moment i vësh fajin opozitës. Por tani dhe në këtë situatë, domethënë, në këtë situatë ku duhet të jetë opozita me këtë rol, në këtë situatë përsëri opozita ashtu sikurse u kthye, domethënë, dhe atë non gratën e Berishës, e Berike, e gjithë partia, domethënë, atje të përqendrohej edhe të merresh vetëm me interesin personal të udhëheqësit saj me çka po bën faktikisht Berisha tani do që edhe procesin e presidentit të Republikës ta lidhi pas qerrës vet. Po pse? Për të thënë, po sepse ka interesin e vet për të thënë që un jam forcë, un kam zërin tim, un derisa nuk i kemi votat neve edhe i kam majoranca ne marrim pjesë kot në këtë procese të tjera dhe me qëllim i bëm presion edhe partisë zyrtare demokratike. Meqense është vetë i përjashtuar nga procesi popullor. Është i përjashtuar nga procesi, ai vetë është i përjashtuar nga procesi, por jo thjesht se është i përjashtuar nga procesi, por atia i intereson faktikisht që çdo lloj gjeje në këtë vend pas non gratës të vej zi e mëzi. Pse? Sepse ai kështu justifikon zilekun e vetë dhe mendon se i jepet forcë, i jepet forcë. Edhe numëron pastaj këto votat e tjera me radhë, çfarë ndodh. Në fakt, në negociata, kushdo që të jetë, do më thënë, qoftë kryeministër, apo Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, apo çdo institucion në Shqipëri, qoftë dhe ambasadoren amerikane që ne thamë që parë, dhe këtu kam një replikë bile, e them, e kam shumë respekt për... Lutën, faleminderit, e pranoj replikë, s'ka asnjë problem. Për Malko. Mikun tim e kolegun, kam shumë respekt, po të mos thuhet ka interes ambasadori amerikan. Çfarë interesi ka? Absolutisht nuk ka interes. Absolutisht nuk ka interes. Interesat amerikane. Mos keq kuptuar, interesat e Departamentit të Shtetit. Dhe ata nuk kanë shëll. Po jo interes. Po interes. Jo, nuk është interes. Po pse nuk është fjalë keq interesi, se mund ta keq kuptoj. Jo, edhe një, jo, interes thuhet që të mbështesësh një krah. Jo, ideja. Nuk po mbështet një krah. Është institucionale, do mbështesë institucionin është detyruar dhe institucioni kryetar të Partisë Demokratike kishte Lulzim Bashën, tani ka të komanduar këtë. Me mos të themi mbrapa, por ata e kanë bërë të qartë që Partia Demokratike me Sali Berishën në krye nuk puth me ne. Dhe kanë thënë qartë ato. Ka të bëjë ndoshta me kuptimin me thelbin e konceptit. Po pikë, u kuptoa si interes, ata kanë interes të mbajnë anën e interes nuk është në kuptimin negativ të fjalës. Po pra, interesat e tyre. Një qendrim. Interesat e tyre është tjetër gjë, po interesat e tyre janë interesa kombëtare institucionale. E keni qartë dy të pjesë, kështu që është. Po. Pra, në këtë, do më thënë, në këtë aspekt, ne t'jemi të ndërgjeqëm dhe të përgjeqëm, që qasti historik ishte që t'na jepnin një president republike. Nuk do t'a kemi një president republike të konsensuar. Një president republike që të mos i hiqinim vazhdimisht kompetencat, po t'jashtonim kompetencat. Dhe një president nuk do t'a kemi të tillë. Po, faktikisht, unë e shikoj që do ta kemi, sepse jam i bindur që pjesa zyrtare e Partisë Demokratike me Ali Bein, kryetar i grupit parlamentar, janë të orientuar sakt dhe unë jam i bindur 100% që ata do japin emra shumë të mirë për kandidat për president Republikës, dhe kjo do të jetë një goditje shumë e rëndë edhe për non gratën, i cili të më fali se po e mbyll me këto dy fjalë, sot po pija një kafe me Bledin, djalin e Nekiut, një naftari vjetër. Edhe po shikonim televizion, atje ta thash tyja. Po shikonim televizor aty, tha Bledi o botha se doli, po jep dhe deklarat Berisha, o botha, kur isha 4 vjeç, tha Nekiu jota që ke mik, tha më thosh, tha gji, të hengri gogoli po fli. 34 vjeç vajta tani dhe akome me këte, o, nene, zez, dhe më doli gjumi prapë. 34 vjeç ka fri gogolin akoma? Po ka, po, duke nda e da i dhe s'munda, 34 vjeç, miku jeta mua, tha. Miku jeta me sali, unë. Oke. Unë nuk do doja fare të arsyetoja politikisht, unë di që kushtetuta në nërin 86, në 87 saj, përcakton 20 deputet ofrojnë emrin e presidentit, të njëjtët 20 deputet nuk mund të ofrojnë emrë tjetër. Kemi 120 deputet,
Të gjithë pavarësisht 7 do bën, më shumë se 7 bën. Pavarësisht çfarë krahësh janë, çfarë grupesh politike përkasin, ata aty nuk përfaqësojnë Berishën, nuk përfaqësojnë Ramën, nuk përfaqësojnë veten, përfaqësojnë popullin që i ka votuar. Dhe janë aty pikërisht pavarësisht se kjo kushtetut është komplet e modifikuar dhe e shëmtuar dhe vetëm vullnetin e shqiptarëve nuk e përfaqësojnë, janë aty për të çuar një emër. Sa për zotin Berisha, ai ka qenë nismëtari jo më larg, po dije ka qenë bëheshin fiks në 21 prill të 2008-s, dije ka qenë 21 prilli. Bën 14 vjet. Bën 14 vjet që Berisha ka qenë iniciatori i tkurjes së mënyrës se si zgjidhet presidenti dhe që të arritë të bëhet në sesionin e 45 me një afat kohor shtatitor të zgjidhet me 71 vota. Edhe është skandali më i madh sepse avokati popullit zgjidhet me 84 vota, antarët e AMS zgjidhet me 84 vota, prokurori i Shqipërisë zgjidhet me 84 vota, presidenti i Shqipërisë, që është simboli i Unitetit Kombëtar, komandanti i forcave të armatosura, zgjidhet mund të zgjidhet me 71 vota. Kjo është Republika. Kjo këtë kemi fakt të kryer tashmë. Puna është, janë kushtet në këtë parlament për të patur një president të kompromisit? E vështirë është. Patjetër që zoti Tali Beja dhe grupi të gjithë deputetëve edhe të krahut të foltorës ju takon të përmbushin detyrimin që kanë për cilë një emër, nuk mund të vazhdojnë më me bojkotim, por e vështirë është që emri të koincidoj me zgjedhjet që ka Partia Socialiste për më tepër që mbas daljes së një eksperiencë me një president si Meta, të duhet prapë të kenë probleme me një president që minimumi dekreton dhe zhdekreton ligje të ndryshme, maksimumi ka denigruar totalisht të rësish figurën e presidentit, ndaj ne kipo shikojmë këto ditë çfarë do lloj deliranti që ofrohet për të bërë presidenti. Vetë bërë president. Malgo, po e mbyll me të njëjtën pyetje. Janë kushtet për të pasur një president të kompromisit në këtë situatë që është opozita nga njëra anë, por edhe nëse do të përgjigjen në mënyrë korrekte dhe në situatë korrekte, si e kuptojmë ne normalitetin, dhe kushtet nuk janë. Sepse kemi një opozitë që është e papërcaktuar një herë kush është opozita zyrtare për pozitën, pra me këtë duhet ulet ai të negocioj, pra që këtu fillon diskutimi, e dyta... Taulan Balla tha, unë njohë kryetar të grupit parlamentar, njohë Engelida Libea. Kjo është e qartë, pra, po, në fakt, procesi DPD është ai që është, faktikisht është e bërë copa, po themi e ndarë. Ligjërisht është e paqartë se kujt i takon, pra pavarësisht se sot ende vula i ka mbetur Enkeletit, pra ti nuk ke një opozit të unifikuar atë që duhet ishte, për cilën ti pastaj shkosh në kushte normale, thuash ne po negociojmë me opozitën për të nxjerrë një produkt normal ose një proces të i proces normal për zgjedhjen e presidentit. Nuk besoj, unë nuk e di me këtë ulet Rama për diskutuar, por nga gjitha ngjarjet që kanë ndodhur, pra duke i analizuar, duke hamësuar, duke që i do ullit me Enkeletin, pra duke një orë atë pjesë të PD-s, cilën përfaqëson Enkeletin. Si që ullë para ca ditësh edhe me zotin Duka, me zotin Mediu. Dhe ndigjova, aty s'ka probleme, se është një gjë tjetër. Ndërkohë që unë ndigjova kam përshtypje në Mosgaboj, Kalimthi, një deklarat e Enkeletit, i cilin fakt duke se ju shmang përgjegjësis për të diskutuar për çështjen e presidentit. Pardje tha që do të mbledhim grupin parlamentar, do ta diskutojmë dhe do të dalim një propozim të grupit. Ka shtyrë shumë tani, ka shtyrë në fillim të majit, por kohë fizike nuk ka. Sepse afati fundit është 24 maj. Por dhe pa u marrë me procedurën, pse e shtyn në bazë datës 30 prill? Këtë unë, kam dhe një pyetje që më vjen, do më thënë. Edhe Rama, ndërkohë është kuvendi i PD-s. Pra, ngelet për të parë disa gjëra që ne nuk i dimë se çfarë do ndodhi. Do të luajë Rama me faktorët real, ku është shumica më e madhe e opozitës, do të luajë me faktorët legal, pra po themi ku është vula, këtë janë mundësime. Çfarë besojnë realisht tash? Japim përgjigje për atë që besojnë vetë. Pra, Berisha ndërkohë është duke kërkuar që Berisha, të ketë një vend në tryezën e bisedimeve. Berisha më shumë se sa duke kërkuar blokus deri në fund. Berisha më shumë se sa duke kërkuar një vend në tryezën e bisedimeve, është duke kërkuar që të mos ketë një vend në tryezën e bisedimeve për atë pjesë të opozitës që ai mendon që ka dalë nga rreshti. Pra, më shumë unë mendoj këtë. Berisha nuk e vlerëson presidentin sot në këto kushte politike. Unë nuk besoj që Berisha e vlerëson presidentin si një gjë kaq të rëndësishme saqë të uli armët me Ramën, ulet në tavolinë dhe president. Po jap mendimin tim për këtë. Qar, qar. Pra mendoj që ai politikisht nuk e vlerëson, pra sepse Rama hamëncojmë, nuk e dim. Nëse Rama i thotë, "Okej, okay, më po ta lë presidentin." Pra, po ta jap presidentin.
Qa fitohet nga kjo? Për Berishën kushtet që është. Unë nuk mendoj që ai do ulte, dhe themi... Nuk është kjo më e rëndësishmja për të tani. Po, piketat e ti për të vajtur, atje ku ka ndërmën politikisht dhe të marrë një president. E dyta, unë besoj thellësisht që dhe Rama s'ka ndërmën t'ja japi, pa marrë si se bën diversion për këtë çështje. Unë besoj që Rama zgjedhjen e presidentit kësaj radhe, më shumë se konsultohet me opozitën, ka me kënë konsultohet, pra do jetë një përzgjedhje edhe me takorcinë e faktorëve ndërkombëtar, pra dhe besoj aty do të shkoj. Dhe prandaj dhe linja zyrtare e PD-s që është Angeleti, në një farë mënyrë mbetet pjesë besnike e procesit legal, pra thotë që ne do marrim pjesë, sepse do të japi një formë zgjedhjes presidentit, një formë sa të jetë mundur të natyrshme sipas kushtetutës, okay. Pra. Më fal. Çfarë besoj? Më fal, ja ta mbyll, sepse çfarë besoj? Çfarë do lloj produkti që të nxjerrë, çfarë do lloj produkti që të nxjerrë ky parlament është një produkt që nuk është në bindjen time produkti më i mirë, madje unë besoj që do jetë si gjithë herët e tjera në interesin e shqiptarëve, pra do jetë një produkt i keq, sepse nuk është një produkt që vjen ashtu siç kemi kërkuar ose kohët e fundit e kemi bërë në çdo studio e kemi thënë kur na është në rasti, nga një proces i cili del jashtë ndikimit të kësaj elite politike, kur themi ajo elite politike, këtij grupi të vogël, cilët kanë negociuar gjithmonë për ndarë pushtetin. Nga 2008-a vërtet ka qenë Berisha, por ka qenë dhe Rama, po, aktori, ka qenë të dy bashkë. Po e paraqyrkoni, po jo, më fal, nuk po e paraqyrkoni krejt ndryshe nga sa. Dgjoj, nuk do të jetë mirë shumë, dgjoj, shumë çoj analizën. Po, kemi ta vërtetoj. Nuk do të jetë i mirë një njerëz që do na thonë ka bërë shkollën jashtë, është një figurë intelektuale e mirë, dhe ky që ka i miri. Jo, nuk është ky i miri. Jo, në atë aspekt, pra, po ta them ushtash do të shitet. Tani çështja është, ne duam një njerëz i cili vjen nga një produkt i drejtë për drejtë i demokracisë. Le t'ia lëmë përgjegjësinë shqiptarëve. Le shkojmë tek ndryshimet kushtetuese dhe presidenti zgjidhet me president nga populli. Me president nga populli. Kjo është çështje tjetër që nuk ka vend tani. Nuk ka hapësir tani. Po pse është e rëndësishme? Pse është e rëndësishme? Nëse do të palem këtë rast, nuk po flas, po them ç'kemi përpara. Po edhe më vonë, pse është e rëndësishme? Minimalisht, dëgjoj, minimalisht. Çfarë publike do? Minimalisht. Ne kemi një eksperiencë 30 vjeçare ku kemi parë një kontroll, një bipolaritet absolut politikës shqiptare ku pushteti është ndarë o me njërin o me tjetrin dhe gjithë tjerë kanë qenë kukulla. Minimalisht japim shansin për ta decentralizuar aq sa është e mundur. Edhe me këto kompetenca të vogla. Malko, por do ishte një produkt. Është për një bisedë më brapa. E fundit Ristani shumë shkurt lutem se kam kaluar shumë shkurt. Është është jo e drejtë, është apo jo produktive që çdo gjë ta vërtitësh rreth opozitës apo rreth historisë. Berisha ka fajin kur ishte në pushtet, Berisha ka fajin kur është në opozit, vetëm produktive nuk është. Çak. Qeveria dhe Rama që është në pushtet kanë barrën më të madhe për të bërë më të mirën për këtë vend. Ata duhet krijojnë klimën e bisedimit, klimën që të funksionojë demokracia dhe të zhvillohet dhe opozita. Pra nuk mundet që kemi të gjithë kundër opozitës se kjo është nuk të të çon nuk të çon askund. Dhe ndërkohë ka dhe një gjë. Demokratët vendosin vetë për liderin e tyre dhe duhen respektuar për zgjedhjen që ata bëjnë. Kështu që kjo është demokracia. Falenderoj demokracia, vetëm falenderoj Beqerin, falenderoj Gjokutajin, falenderoj Ristanin, falenderoj Malkon, falenderoj Gjikondin gjithashtu për këtë bisedë që zhvilluam. Juve që na ndoqët do të rishihemi të hënë në orën 22:30. Deri atëherë ju uroj të gjithëve një fundjavë të mbar. Mirupafshim.